Opinion nga Blend FM Zero. Mirëmbrëma të nderuar teleshikues, si çdo mbrëmje po rishihemi sot në emisionin, në edicionin special të emisionit Opinion, një debat të drejtë për drejtë me problemin e infrastrukturës rrugore dhe transporteve, një debat që kemi anoncuar që mbrëmjen e djeshme në përfundim të debatit për problemet e luftës kundër korrupsionit si dhe respektimit të shtetit ligjor. Një debat i cili natyrisht është i prekshëm për arsye se të gjitha sondazhet që Shqipëria ka zhvilluar kohët e fundit, se të gjitha sondazhet të cilat kanë synuar audie për krajen politike të partive, kanë nënvizuar një fakt që infrastruktura rrugore mbetet gjithmonë një problem i rëndësishëm i shoqërisë shqiptare, një problem i cili sidoqoftë ndikon në jetën ose në cilësinë e përgjithshme të shoqërisë. Për këtë debat, pra i cili zhvillohet në ditën e njëjtë, në javën e katërt të edicionit special të emisionit Opinion, që është java, kemi dhe një javë ende për të arritur në finishin e fundit, që është data 3 korrik, 3 dhe 4 korrik, kur do të mësoj përfundimisht forcën që do të drejtojë Shqipërinë në mandatin e ardhshëm qeverisës. Për këtë debat, pra janë të ftuar 5 personalitete të njohur të jetës politike shqiptare, njëkohësisht edhe njerëz që janë të angazhuar direkt në këtë problematikë. Duke filluar që nga ministri i transporteve Spartak Poçi, kandidati i Partisë Socialiste në qytetin e Tiranës. Mirëmbrëma zoti Poçi. Zoti Preç Zogaj, kandidati i Partisë Demokratike që vëzhgjë. Mëndrëma zoti Zogaj. Zoti Arben Demeti, zëvës ministri i punve publike dhe regullim teritorit. Mëndrëma zoti Demeti, përfaqësues i Partisë Aleancë Demokratike. Zoti Ferdinand Xhaferi, nënkryetar i Partisë Demokratë të Re, njëkohësisht kandidat në qytetin e Durrësit. Në linjë të drejtë për drejtë, është duke na ndjekur zoti Dritan Prifti, përfaqësues i Lëvizjes Socialiste për Integrim dhe kandidati i kësaj partie rreth Nefierit. Mëndrëma zoti Prifti. Mëndrëma. Pra të nderuar teleshikues, nuk po zgjatem më me prezantimin dhe me tematikën e bisedës për arsye se nuk kemi aq kohë mjaftueshme, duhet jemi rreth 1 orë e 20 minuta në transmetim të drejtë për drejtë në këtë debat. Po e filloj sipas standarde, po thotë se të gjitha debatet kanë pasur një standard që synon ballafaqimin e platformave politike të partive që konkurrojnë për zgjedhjet e trekorrikut. Zoti Poçi, nëse unë do t'ju pyesja, edhe si titullari këtij dikasteri prej thuajse 3 vjetësh, se cilat kanë qenë ose si mund ta përmbledhni ju këtë katërvjeçar në drejtimin e infrastrukturës rrugore por dhe transporteve, si do ma përkufizonit? Unë vetëm ju lutem të gjithë ftuarve që të jenë sa më konciz në përgjigjet e tyre në mënyrë që të kemi mundësi të lëvizim. Unë mendoj që ky katërvjeçar pra 2001-2005 ka qenë për fushën e transporteve një kërcim, do të thonë një ecje e madhe, një progres i madh përpara. Edhe jo vetëm për transportet, por edhe për telekomunikacionet, edhe në mënyrë të veçantë edhe për infrastrukturën rrugore. Është hera parë në këtë histori 15 vjeçare postkomuniste që problematikat e transportit, reforma institucionale, reforma legislative, por mbi të gjitha dhe implementimi i këtyre reformave ka patur spacio dhe një ritëm shumë të lartë. Sektori i transporteve në këtë periudhë të 4 vjeçare është në avanguard të gjithë sektorëve tjerë të ekonomisë, sepse ka siguruar një rritje ekonomike të transporteve, 10% që është ritmi më i lartë i arritur në krahasim me fushat e tjera të ekonomisë. Në të njëjtën kohë ne kemi krijuar një progres të dukshëm dhe jemi më afër edhe problematikave që lidhen me integrimin e Shqipërisë në fushën e transporteve, në rrjetin ndërkombëtar të transporteve. Yes. Tani ajo që është e rëndësishme është që ne jemi impenjuar jashtëzakonisht shumë edhe në zhvillimin e projekteve të infrastrukturës rrugore, që siç e dini është elementi bazë, fusha ku zhvillohen dhe transportet. Pa një infrastrukturë kuptohet që nuk do të mund të flitesh për zhvillim transportesh, as për mundësi për zhvillim të transporteve. Kështu që unë mendoj që ky 4 vjeçar është ka rritur rekorde të tilla që nuk kishin kapur përpara. Ka kapur, si thosh, objektiva të cilat ishin programuar në programin e qeverisë socialiste në kohën kur ajo fitoi mandatin në vitin 2001 dhe janë të kaluar disa prej objektivave. Që janë, për shembull? Që janë realizimi i dalje nga emergjenca në infrastrukturën rrugore dhe realizimi i projekteve që lidhen me korridoret kryesore rrugore, zhvillimi i transportit rrugor, integrimi i tij me rrjetin dhe me transportet rajonale dhe më gjerë, zhvillimi i nxjerrja nga kolapsi i transportit ajror, rritja e dukshme në transportin detar dhe përgatitja e porteve për fillimin e një ere të re në transportin detar, siç është futja e kontenierëve,
Dhe mbi të gjitha, zhvillimi i tregut të telekomunikacioneve dhe ritmika e rritjes e shpëndarjes së rrjetit telefonisë dhe të internetit në parametra të cilat ishin parashikuar më të ulta, por që u arritën më shumë. Faleminderit zotit Poçi. S'ka nevojë për dorë vëgjimin. Zotit Sova, jeni dakord me konkluzionin e zotit Poçi që jo vetëm objektivat e vitit 2001 vendosura nga Partia Socialiste janë realizuar, por në disa prej tyre, të cilat zoti Poçi nënvizoi, ka pasur dhe tejkalime? Tani unë nuk analizoj këtu objektivet e një partie, analizojmë pak a shumë gjendjen e transportit në Shqipëri. Po natyrisht këto vinin bazë gjendjes. Dhe sigurisht që këto 8 vjet janë hedhur shumë para në sektorin e transporteve. Dhe sidomos në ndërtimin e rrugëve më shumë se tjetër kund dhe është e natyrshme që panorama bashkë me gropat edhe rrugët zhele gjithandej të ketë edhe disa rrugë të shtruara, të cilat ne kemi përshëndetur. Ka disa rrugë shtruara që i kemi përshëndetur, por për të qenë falë zoti po që i quajti dalja nga kolapsi i rrugëve të shtruara. Për të nderuar të vërtetën, ka disa rrugë shtruara. Për të nderuar të vërtetën kemi rrugën për shkak që shkon nga Tirana drejt Shkodrës. Deri në Lezhë ka qenë një rrugë projektuar, pothuajse e përfunduar përpara se sa socialistët vinin në pushtet me përjashtim disa urave. Këta i kanë ndërtuar ato ura dhe e kanë vazhduar deri në Shkodër. Kemi rehabilitimin e rrugës ekzistuese në kuadrin e programit Far Demokraci që është Durrës Qafthan, dhe ajo është një arritje që ne e pohojmë. Ndërsa pjesët e tjera domethënë janë copa rrugësh që nuk lidhen, sepse ne kemi vështirësi të shkojmë diku në rrugët tona, sepse diku ndërpritin, fillojnë, po ndërpritin diku. Dhe përpos kësaj tabloje që paraqiti ministri Poçi, ne kemi edhe një tablo tjetër, e cila është më e saktë për gjendjen e transportit shqiptar, dhe unë mund t'i lexoj shkurtimisht vetëm dy konsiderata të raportit të Bashkimit Evropian, raporti viti 2004, ku thuhet se mungesa një master planit përgjithshëm transporti dhe strategjive zhvillimore të qarta sektoriale ndikojnë në mangësitë aktuale, gjendja e mjerueshme e infrastrukturës përfaqëson pengesën më madhore për zhvillimin e tregtisë, investimeve të huaja direkte, turizmit, si dhe sigurimin e shërbimeve sociale për të varfrit. Përmbi kësaj tabloje, kemi edhe një tablo tjetër, kemi për shkak këto janë rrugët tona janë ndërtuar jashtë standardeve sigurisë. Kemi numrin më të madh të aksidenteve që ka sot një vend evropian. Kemi rreth 40.000 të aksidentuar në rrugë, që është një shifër tepër alarmante, apo jo. Kemi fituar shpejtësi mes qyteteve, por e kemi humbur ato në brenda qyteteve, për shkak se ndërtimet e rrugëve janë bërë pa këtë master planin që kërkohet, duke sjellë ndotje të theksuar të ambientit, për shkak të makinave me gjithë shqiptare, kanë numrin më të vogël të makinave për frym, kanë rreth 9 makina, për 1.000 banor, imaginoni si kur Shqipëria të ketë standarte që ka një vend balkanik, përsa i përket numrit makinave për frym, sa e pa mundur do ishte këtu dhe këto makina që blokohen në qytete, nuk nxjerrin parfum, do më thënë për fatke nga skapamentet, pra tabloja është komplekse. Dhe përsëri të dhënave që u dhanë, ne do diskutojmë gjatë debatit, sidomos në këto 4 vjetë të fundit, kemi edhe rekordet e abuzimeve me rrugët. Do thotë që gradualisht, nga vitin vit, kemi ardhur duke lënë gjithnjë pasdore garën e hapur për rrugët, tendrat e hapur, duke rritur numrin e prokurimeve të drejtë për drejta nga qeveria, duke rritur numrin e të ashtu quajturave tendra me ftesë për kuotim që do të thotë se e cakton vetë ministri ose vetë komisioni. Dhe të dhënat i kemi do të shpalosim gjatë debatit. Jo, flasim më pas, mos e tash ndajmë fjalën dhe më thonë. Për ta mbyllur. Ja një zonë Zaferi që shkëndaj, po. Me pak fjalë, tabloja është më komplekse se sa, nuk është hiqë rozë. Po, dakord, dyllë dhe mos të rrëmi, po. Ka kontraste. Unë desha me bo një vëretje që në fillim. Do të diskutojmë për arritjet apo mos arritjet në fushën transportit, apo do plasim për gjëra që si takoj fare këti debati. Do të dëshëroja nga ju... Po, që janë, për shëmbu? Po të shqipë në dalin se pse deltym nga skapamento. Këtu shikohat arritjet në Shqipëri, shikohat në përmjet një raportit tjetër, një kohë që zoti prej zogaj është shqiptar, është këtu, dhe mund të shofi shumë mirë arritjet janë.
Unë nuk e di. Problemet e brendshme të qyteteve se kemi nifizuar. Problemet e brendshme të qyteteve nuk janë pjesë e diskutimit. Nëse faktet që thash unë nuk qëndrojnë hidhin i poshtë. Po janë patjetër që do hidhin i poshtë faktet që s'kan të bëjmë fare me këtë çështje. Nëse faktet që thash sepse më fal, fillet të ta kaloj fjalën. Pra tabloja, nëse do bëjmë debat, nuk është rrohë siç e paraqitet ju. Tabloja është komplekse. Dhe ata skapamendo që thashë që kanë krijuar situatë kancerogjene në qytetin e Tiranës, dhe që se ke, se shti që me zhullushme, dhe në dhe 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 jemi në të shpëndajmë po. Zoti Ministër foli për politikat e transporteve dhe arritjet. Dhe për të thënë shumë sinqerishtë, dhe ishte shumë mirë që ne mos të kishim shumë diferenca me ta, në bas 8 vjetë qeverisisht, të kishim dhe antë përbashkta dhe gjera që ndryshojnë, por fatkeqësisht. E theksoj fatkecishtë, ne kemi një ndarje shumë të madhe dhe pse. Pa? Kjo vjen që në përkufizimin e shtetit. Që do të thotë? Që do të thotë, shtetë quhet një organizat e krijuar nga qytetarët për t'i shërbyer qytetarve. Kurse këta, dhe në çdo fjalë të argumentimit për rrugët deri në fund debatit, ne do të argumentojmë që shtetin këta e kanë transformuar në një organizat të ngritur nga qytetarët që i shërben qeveritarve. Dhe pse? Të ngelim të politikat, jo? Kalim të politikat. Po të shohim programin e qeverisë, lutem. Shpjegojmë 2-3 minuta se ka të bëj. Programin e qeverisë 2002-2005 ka vetëm një paragraf për transportet. Unë e kam këtu, qofse do zoti po që ta shofi. Po të shkosh të këshilli ministrave qeveria shqiptare në internet, del programi i qeverisë 2002-2005. Aty thuhet, qeveria shqiptare do të nxisë investimet në infrastrukturë, në energji, në telekomunikacion dhe kaq. Dhe ka një paragraf tjetër për tre rjeshta, për rrugën Durrës-Morin, që thotë që qeveria do e kemi pjesë debatit. Tani çfarë ndodh? Pra, vetëm një rjesht. Shteti është një organizatë që bëhet për të përfituar qytetari. Edhe në fushën e rrugëve, këto nuk e kanë pasur këtë koncept. Dhe politikat e këtyre janë krejtësisht të dështuara. Çfarë më thon dështuara? Infrastruktura rrugore 1, infrastruktura e korrullore 2, portet 3 dhe elementet tjerë të transportit janë elementë që janë në funksion të zhvillimit ekonomik të një vendi. Po, dhe si janë këto elemente aktualisht? Këto elemente për shembull, prioritetet e Shqipërisë kush janë? Janë turizmi. Po. Prioriteti i Shqipërisë është tranziti. Sepse për fatin e mirë nuk jemi si Moldavia, po jemi një vend që jemi komplet korridor tranziti. Prioriteti i Shqipërisë pra është turizmi, bujqësia. Këto janë tre prioritete kryesore që janë parë. Po të shikojmë për shembull, janë hedhur qindra milion lek në infrastrukturë. Nuk është bërë rruga Saran-Butrint, që është vetëm 18 kilometra, që ka dhe turizëm arkeologjik, edhe turizëm veror, dhe ka ngelur rrugë për faqe të zezë 1.5 metra. Pra nuk është parë në këtë konvështrim që qeveria duhet të thotë, si do investojmë, të lutem. Si do investojmë? Një minutë mbaroj. Mor zoti, po një minutë mbaroj. Po tani pse s'ke bën këtë segment? Jo, unë po flas për konceptet. Që ju keni, ky s'ka koncept para gjithuaj. Po si do shkosh deri në Sarandi e para se të shkosh në Butrin do shkosh në Sarandi më. Pra, çfarë flet më? Pra, politikat. Po ti para se të shkosh në Sarandi, ku ka koncepti? Politikat e transporteve janë politika që bëhen në funksion të përfitimit qytetarit dhe zhvillimit ekonomik. Këta deri vjet kanë miratuar një strategji zhvillimit ekonomik vetëm për sektorin privat. Dhe nuk kanë koncept fare se si duhet bërë kjo punë që të përfitoj qytetari. I gjithë koncepti këtyre fillon dhe mbaron të hedhin disa para në rrugë që të përfitoj qeveritari. Dhe po kështu... Çdo më thënë të përfitoj qeveritari? Po argumentoj edhe. Argumentoj edhe aparat, në çfarë rrugësh? Po kush kalon atë? Ai foli për arritjet e 4 vjetëve dhe nuk përdori fare. Unë fola fare. Nuk përdori fare konceptin tranzit. Kur dihet, një minutë, kur dihet që për çdo tonë dhe është para tamam çyl, për çdo tonë që hyn në Shqipëri mund të përfitohet $20 dhe e përfitojnë shqiptarët. Pra ai nuk foli fare. Nuk foli fare për politika tranzitit. Nuk foli fare për politika transportesh në funksion të turizmit. Nuk foli fare për politika transportesh në funksion bujqësisë. Të gjitha këto politika, në fund fundit, synojnë dhe ai duhet fliste që çka ka përfituar qytetari. Qytetari i ka lënë për administrim parat e veta për 4 vjet, ky ka pasur detyrimin të hedhë në rrugë. Një sekund, një sekund. Këtë janë përdojnë për se... Ne do argumentojnë nga fillimi dherim fund. Po që do argumentojnë? Një sekund, një sekund. Qarë politika është fletit? Ti po fletë për gjera gjepura. Politikat, ne po falim një minutë. Politikat tona është shumë qarta. Ne po bëjmë korridore. Ne po bëjmë korridore dhe këto korridore janë korridore që lidhin rajonet. Do i flasim. Janë korridore rajonale. Rruga korridori 8 është korridor rajonal. Korridori i veri jug është korridor rajonal. Konceptet bazë. Rrugët turistike të zhvilluara që juve ju i lat në terren e fundit të votonte janë korridore të cilat i ndihmojnë qytetarët. Shikoj, Blendi, të lutem që ta
ta mbështjell mendimin. Po, çfarë do të mbështjellë në përgjithësi? Në një shtet dhe një qeveri të përgjegjshme, kur flitet si janë përdorur para të qytetarit, fillohet me. Unë i kam përdorur këtu dhe ti qytetar ke përfituar këtë. U përqendrova te infrastruktura rrugore, falni, nuk kam pasur fare politika investimesh për të shërbyer qytetarin. Por thjesht unë nuk përqendrova te infrastruktura rrugore për arsye se në gjitha sondazhet që ju mund të shihni mbetet një nga shqetësimet qytetare. Dhe është ndikon në rritjen e cilësisë së qytetarit. Unë thash vetëm këtë. Unë thash vetëm këtë, infrastruktura rrugore është në shërbim të ekonomisë të vendit me objektiv final çfarë përfiton qytetari. Ai nuk e përmend fare qytetarin sepse është qeveritari në qendër. Po zoti, po ke gabim. Mos flojini. Tani e filluam që në fillim, që në pyetjen e parë që do ishte pyetja sa për të shtruar bisedën, e filluam shumë nxet. Jo, natyrisht nxet do fillojmë. Po, jo, mund ta fillonim me shtruar. Nuk ngrohet sot. Tani unë në mbështetje të atyre që u than këtu do të thoja që në këtë katërvjeçar në fushën e transportit në Shqipëri ka pasur rritje të qëndrueshme. Dhe unë do të përmendja veç atyre që përmendi zoti Poçi, megjithëse i përmendi edhe Ishkarazi, edhe rritjet në reformën ligjore dhe institucionale që janë realizuar në këtë fushë. Janë miratuar një sër, domthonjë që nga kodet dhe një sër ligjesh, një sër vendime qeverie dhe akte të tjera, janë adoptuar një sër marrëveshjesh ndërkombëtare. Është bërë punë shumë e madhe në përafrimin e legislacionit me atë europian, janë adoptuar shumë direktiva dhe udhëzime të Komisionit Evropian, pra është krijuar një kuadër i plot i cili, duke krahasuar me atë që ishte u trashëguar, themi para 8 vjetëve, mos themi para 4 vjetëve, ka një ndryshim kolosal të paimagjinueshëm. Përveç kësaj, ka një reformë institucionale, janë krijuar shumë institucione në fushën e transportit, të cilën tashmë Shqipërinë e kanë bërë shumë afër të negocueshme me Europën. Tash është shumë mirë ne si partner mund të negocojmë në nivele shumë më pozitive, shumë më të larta se çka kanë qenë para ca vitesh. Në qoftë se do flasim për realizimin e infrastrukturës, këtu u than dhe unë nuk kam shqetësoj shumë, por në të katërt drejtimet e transportit, në rrugor, tetar, ajror dhe hekurudhor ka përmirësime, por në mënyrë të veçantë në transportin rrugor. Unë e shoh si qytetar, sikur ta shoh si qytetar. Janë ndërtuar më mirë të flisni edhe si qytetar për qytetar, janë ndërtuar 192 kilometra në këto vite, 192 kilometra me investime ndoshta 150 milion euro, këta zoti po që di më mirë, që janë të dukshme në Shqipëri. Sot me përjashtim po sikur të përfundojë edhe rruga nga Lushnja në Fier, folklasim, nga Fieri deri në Vlorë dhe në Tepelen, në rrugë që po fillojnë tash edhe Tepelen Gjirokastër, qytetari shqiptar shkon nga Hani Hoti deri në Kakavi, shkon për 4 orë. Për 4 orë me një shpejtësi normale. Kjo është e pa imagjinueshme, domethënë nuk e di, a e mbaj mend më rrugën e Torovicës, a e mbaj mend rrugën e Kavajës kur kalonim për Rrogozhin që donim 2 orë për të kaluar sepse nuk kalonim dot. E po themi plot rrugë të tjera. Kjo ishte veri ju, ka dhe lindje perëndi. Pra ka arritje shumë të pastra. Dhe nëse diskutojmë pastaj që duhesh të bër. Duhesh bër dhe kjo, duhesh bër dhe kjo. Unë mendoj që ka një stat. Shqipëria nuk Shqipërinë e dim të gjithë që nuk është Europë. Pra në qoftë se ne diskutojmë që Europa ka dhe këto standarde dhe ne nuk i kemi, atëherë natyrisht mund të gjejmë shumë gjëra për të kritikuar. Por në qoftë se nisemi ku kemi qenë? Po. Para 8 vjetësh, para 12 vjetësh, para 4 vjetësh, para 2 vjetësh dhe shohim ç'kemi arritur? Atëherë po, natyrisht nuk ka logjikë, nuk ka. Po, përpara se të jap zotit prifti vetëm një saksim të shkurtër. Nuk ka logjikë që mund të flasi ndryshe përveç se ta përgëzoj këtë arritje. Të gjithë shqiptarët duhet të jenë krenar, duhet të jenë të gëzuar. Po, që ka një infrastrukturë të lutem. Po. Deri dje, zoti Blendi e fundit. Deri dje shkonim deri në Durrës. Po. Shkonim deri në Durrës. Po. Durrën, mos e lëmë. Po. Një shembull të thjesht praktik nga shokët e mi nga Tirana. Tiranësit po. Dje deri dje me makinë. Ju lutem, po. Shkonin në weekend. Po. Shkonin në weekend deri në Durrës. Po. Sot nuk e kam problem që weekendin javë për javë ta bëjnë i marë. Pra nga Tirana nisën në shkojnë i marë, pikërisht në sajt të kësaj infrastrukturës. Është qarë prapa apo strada të Tiranë Durrës? Po, vetëm një saksim, më lutem pas të jam zonë prifti. Është qarë prapa për cilësime do për punimeve? Po, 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 zoti Zogaj, vetëm sa më shkurt. Me gjithë se... Të lutem. Me gjithë se ne nuk jemi të fushës, por kemi informacion dhe mund të japim një informacion që sot ka rreth 55 marrëveshje dhe konvente ndërkombëtare,
të cilat japin kornizën ndërkombëtare ligjore dhe teknike për zhvillimin e transportit. Po. Sepse zoti Demeti tha që kemi dërtuar një legjislacion. Shiko, legjislacioni është i vlefshëm për gjitha fushat. Por në fushën e transportit, dhe besoj ministri e di, janë 55 marrëveshje të veçanta vetëm për transportin. Shqipëria deri tani ka në Shqipëria. Një minutë. Regjia të t'japi plan e përgjithshëm të sallës. Shqipëria pra deri tani ka nënshkruar vetëm 5 nga 55 marrëveshje. E ke gabim. Po, se kam. Po se kam fare. Si, e ke shumë gabim. Po. Një minutë. Unë desha vetëm precizoj diçka. Po. Shqipëria ka qenë një vend që për arsye që dihen trashëgoi një infrastrukturë jashtëzakonisht të shkatëruar, jo të dobët. Ajo fjala e mjeruar është shumë e butë për të përdorur. Juve, në 4 vjetët që ishit, bët vetëm 4 km e 700 metra rrugë. Një minutë, hodhet para për të ndërtuar rrugë në të tërë Republikën. Nuk ju gjetë nami dhe nishani. Nuk është e vërtet. Ju thoni që s'ka master plan. Pikrisht këto vite është hartuar master plani i transporteve. Po e thot BE, një minutë, nuk e them unë mërë zotëri. Mërë zotëri, ti flitë dhe BE, nuk më plasve. Ta thot Evropa. Ore, që atë duar, mos të prishni dhe bati. Qa master plan i ke? Ore, ti thu që atë thot BE, unë po them që atë mundë të një të duar. Po që atë thot BE, nuk e ti ku e ke marrë atë. Ta ka marrë të master plan të miratuar. Një minutë. Për të platë, juve e latë i latë 97, në 97 në Shqipërisë, pikërisht. Jo, kemi lënë letrat e rrugëve. Ju s'keni lënë as i letër. Një minutë, Blendi. Po ju them unë. Juve keni pas vetëm gjysmën e projektit të rëndë. Vetëm një fakt zotit Koçi. Blendi. Juve s'keni bër asgjë për portet. Një minutë. Porti ishte katandisur pa derë e pa penxhere. Spartak. Juve lat. Një minutë. Ju lat një aeroport që për pak sa nuk u vra kryeministri i vendit me gropa, me pista, me gropa. Ja çfarë lat juve, ja çfarë bët juve. Juve nuk keni sy të shikoni që korridori 8 nga Durrësi deri Gjathan ka mbaruar. Ju keni nuk keni sy të shikoni që nga Hani Hotit dhe deri në Tiranë shkohet me rrugë kreçisht të re. Ju nuk doni të shikoni që i gjithë segmenti jugor... Do i shikojmë të gjithë... Jo, nuk keni fare, që ato shikojshë? Shikojmë... O ti nuk ti të shikojshë? Do shikojmë, prej ato letra... Do dhe prifti, lullë, mos do ato letra bëtë punë? Jo, jo, prifti, po. Tu janë krime, nuk janë letra. Pala, pa ato letra bëtë... Jo, jo, mos do janë letra ti. Lullë, zoti prifti? Zoti Fevziu, me sa shua fun, këtu nuk po të regohet diçka e matshme për punën e qeverisë në këto 4 vjetë. Po flitet në fakt për shumë gjera, por realisht në duke se nuk po flitet për asgjë. Nuk duhet të matet puna e kësaj qeverie për 8 vjetët e kaluara. Puna e kësaj qeverie duhet matur për këto 4 vjetë. Se në fakt në 8 vjetë i del pak bilanci më pozitiv se qeveria, sepse gjatë qeverisës meta janë bërë po thëtë që 120 km, autostradë, dhe nëse janë bërë 190 deri sot, 120 janë bërë në 4 vjetë të parë. Kështu që është mirë të fokusohemi në analizën e punës e kësaj qeverie nga 2001 sot. Edhe unë atë gjithë do të bëjë. Në fakt, transporti dhe energetika janë dy sektorët më frenues të zhvillimit ekonomikë sot në vënd. Edhe nëse do të flasim me gjera konkrete, unë mund të themë që kam parë sot programin e vitit 2001 të qeverisë socialiste. Kam shpletuar edhe literaturën, gazetat, mediat e asaj periude për të parë se çfarë premtimesh reale u bën në vitin 2001. Dhe unë mund t'i përmend disa nga ato konkretisht dhe t'a shohim të gjithë nëse bashku, unë, ju edhe teleshikusit. Po, në mënyrë sa më përmbledhës, cilat janë? Se sa gjëra janë bërë. Po. Është premtuar që do të bëjë rruga Lushnje Fier Vlorë. Kjo nuk ka filluar fare. Është premtuar rruga Vlorë-Sarand, nuk ka filluar fare. Është premtuar rruga Qafthanë për Gradec-Korçë, nuk ka filluar. Rruga Fjerë-Tepelen-Gjirokastër, nuk ka filluar.
u tha që në 2002-shin do jeve me koncesion aeroportin Nën Tereza, u bën në vitin 2005. Është folur se do bëheshin ndryshime rrënjësore në portin e Durrësit dhe të Vlorës. Në Durrësit janë bërë disa gjëra, në Vlorës po thjesht s'është bërë asgjë. Është folur për modernizimin e kurudhave, nuk është vendor fare në kurudha. Është folur për një ulje të kostos së telefonisë fikse dhe celulare, dhe në fakt të gjithë e kemi memorin e freskët që për të ulur tarifat e telefonisë na është dashur shumë prej nesh të bëjnë dhe protesta rrugëve. Në programin e 2001-shit gjithashtu. Në programin e 2001-shit gjithashtu. Ata vazhdoi zoti Fesiu? Jo, po vazhdoni, kisha me zotin. Në programin e 2001-shit ka dhe një shprehje që është eksakt kështu. Në 2004-ën investimet publike do të rriten 174% më shumë se viti 2001. Ky është në programin e qeverisë. Pra do të rriten 174% më shumë se 2001-shi. Nëse shohim shifrat, 2001-shi me 2004-ën edhe në vlera absolute janë një lloj, por nëse do të marrim investimet publike të krahasojmë në përqindje të GDP-s, në 2001-shin ishin 7.3, kurse në 2004-ën janë 5.1. Pra ka një rënje të theksuar të investimeve publike, e cila pasqyrohet edhe në ato rrugë që unë thash që janë premtuar për të bërë dhe që nuk janë bërë. Ato pak gjëra që janë bërë, në fakt në këto 4 vjet është punuar në dy segmente. Ato që janë bërë janë inauguruar nga qeveria Meta dhe vetëm kanë qenë financimet e sigurta, ka qenë bërë tenderi për të bërë punimet dhe vetëm se kanë vazhduar punimet. Po. Në fakt në PDS apo? Ajo që bie në sy në qeverisën socialiste është një gjë që është mjeshtri e socialistëve që të punojnë dhe të hapin sa më shumë fronte pune në disa muaj para fushatës, para zgjedhjeve elektorale. Tash po të shofësh në gjithë Shqipërinë janë ruetur fondet e këtij viti apo dhe fonde të tjera të mbledhura dhe duket sikur gjithandej po punohet. Në fakt është thjesht një mashtrim të cilët socialistët janë mësuar ta bëjnë shumë mirë në një mënyrë shumë të strrolluar. Nëse PD-ja tani zoti Prifteja kanë mësuar ta bëjnë apo dhe më parë. Nuk premtonte, po dhe nuk realizonte gjë. Socialistët premtojnë shumë gjëra dhe realizojnë 15 apo 20% atyre që premtojnë. Dhe këto 15 apo 20% shumicën e tyre i bëjnë disa muaj para fushatës. Dhe këta përpiqen që këto punë që i bëjnë, pra nga 100%, 20% të punëve në 4 vjet, përpiqen që këto punë që i bëjnë t'ia shesin shqiptarëve. Sigur këta po i bëjnë nder shqiptarëve që po bëjnë një rrugë fshati apo në një rrugë ku diun të caktuar. Dhe kështu përpiqen të shfrytëzojnë kohën para fushatës me ato pak punë për të treguar që Shqipëria është kthyer në një kantier ndërtimi në 4 vjet. Ndërkohë që unë i përmenda të gjitha segmentet rrugore dhe të gjitha këto segmente rrugore që janë premtuar nuk janë bërë. Në fakt, unë dua që t'i hap syt teleshikuesve, po edhe të tjerëve që ta shohin mirë dhe të analizojnë mirë punën në 4 vjet dhe mos të shohin vetëm asfaltet elektorale që bën gjatë kësaj periudhe. Faleminderit zoti. Unë mendoj që këtë qeverisje, po, lutem, mendoj që qeverisja sidomos në këtë sektor në 4 vjetët e shkuara ka qenë plot me premtime të pambajtura. Po. Faleminderit. Ja ti marrim një nga një zoti Prifti. Dhe kanë qenë me punë në prag fushate. Jo, të ftoj me zotin Poçi. Unë mendoj njëherë që nuk ka sens kuptimi në asnjë lloj kulture të bërit politik që të bëhet një krahasim 92-96 me 2005-2009. Jo, dua të bëj një saktësim. Rruga, jo një minutë, rruga Durrës, Rogozhin, Elbasan, në dhjetor të 96-ës, është firmosur kredia me Bankën Europiane për Investime dhe Programin FAR, e ka firmosur zoti Luka Lokani, drejtori i përgjithshëm i rrugëve në atë kohë, në Luksemburg. Pra, Partia Demokratike në dhjetor të 96-ës ka firmosur marrëveshje e kredisë 50 milion dollar me Bankën Europiane për Investime, që jepte kredi, dhe programi FRAR që jepte grant. Ajo është firmosur që atëherë në 96-ën. Po, është një shtrim më vjet. Po, po zoti Koçi. Unë shikoj që problemet po parcializohen. Po. Dhe ajo që u tha dhe nga zoti Zogaj edhe në i tjetër këtu që le ta shikojmë problemin në sensin e qytetarit e tjerë e tjerë, më duket se u tha sa për të bërë një shprehje kështu, nuk e di, kot fare. Ideja është kjo. Neve duhet kemi shumë të qartë që të ndërtosh rrugët
hecet edhe me program, edhe pa program. Do më thonë, përcaktosh strategjin, si do të hecish me ndërtim në rrugve? E para punës njërë, pse do të bësh ndërtim në rrugve? Dhe cilat koridore do të zhvillosh? Cilat prioritet do të zhvillosh? Ka pas një strategjin këtë dhe? Pikrisht, këtë për ju dhem, që ka patur një strategji. Nuk ka patur një strategji të plot, as në 92-shin kur u nis procesi i ndryshimit. Një minutë, nuk do të dalë aty ku mendoni, jo. Mos kifri. Nuk ka pas as në vazhdim në i tendencë për të krijuar për të bërë një strategji të plot të zhvillimit të transportit, ku futet dhe zhvillimi i rrjetit rrugor. Por ka pasur strategji sektoriale të zhvillimit të transportit si pas sektorit veçantë. Edhe rrugët kanë pasur strategji veçantë. Në vitet e kaluara, apo në këto 4 vjetë, 2001-2004, ndryshe nga vitet e kaluara, kemi qenë më të qartë për të orientuar me investimet pikrisht në këtë drejtim. Pra, në zhvillimin e koridoreve turistike, në zhvillimin e koridoreve që janë investuar më shumë. Pa ja, po ju them tani, koridorin veri jug është investuar jashtëzakonisht shumë. Edhe ky nuk është një koridor që fillon brenda kufirit të Shqipërisë dhe mbaron, po pra brenda kufirit të Shqipërisë, pra në veri dhe në jug, po është një koridor rajonal që lidhet me Europën Qendrore. Kemi zhvilluar koridorin Durrës-Qafthan, i cili lidh, siç e dini, edhe Okelion koridori 8 lidh Perëndimin me Lindjen. Është një koridor që zhvillohet gjatë. Kemi ndërtuar shumë rrugë turistike. Zoti Ferdinand Xhaferri tha pse s'ndërtoni, pse s'filloni nga Saranda për të shkuar po pra se është porti, një minutë pra, po nga Saranda për të shkuar në Butrin. Tek porti Sarandës po edhe një amallit që ne po ndërtojmë rrugën rrugën jashtëzakonisht vështirë. E po thon Blendi, nga Vlora, o Blendi, në Sarandë, dhe nga Saranda, në portin e Sarandës, këtë hyt trageti i pasagjerëve duhet dali anija mallrave, se nuk pranon dot dy. Po e ke shumë gabim dash, se ti, po kjo është gjendja sot. Po e ke shumë gabim dash. Sa kam gabim fare se ti. Se ti s'ke lënë fare portin e Sarandës. Kur e le pushtetin e kupton? Por zotri, un po të them si është gjendja. Ti nuk e bën as investim. Se kush e bën? Un po të them portin e Sarandës. Un po të them. Dëgjoj. Ora merr Durrës se nga Durrësi. Si e le portin e Durrësit? Nuk bëhet debat sa herë që un them hyn një dragete, nuk hyn ashtu tim përmend 97-ën. Dhe për 97-ën të filloj me kalim. Nuk përmend 97-ën. 1 minutë, Blendi. Po un po të them që ka një zhvillim shumë të madh. Shikoj, ç'a themi ne? E ç'a than këto? Është një histori që nuk ja mbushim dot me njëri tjetrit. Dëshmitar janë shqiptarët. Shqiptarët e dinë që në 92-97-ën, 1 minutë. Të dyja para shqiptarëve ju referohen për dëshmitar. Berisha kishte edhe ushtrinë edhe policinë. Vrau në 97-ën ushtria apo policia, apo vrau Gjolek Mala i Gazmirës, i Gramoz Ruçit, apo vrau i Beratit. Po ti ka arpër të bada për qaj ardu. Leja do të shqipë. E kupon? Të mosë hyrë ma zaj. Pra për blendit. Të mosë hyrë ma zaj historie të shqipë. Leja të shqipë. 97-ën e mbyllim këtu. Shqiptarët e dinë të vrau. Historie tani. Po ne sa e debatojmë për politikën, nuk thoni para të historisë se duhet ngreni nga vendi ti ti fare. Ju aty dini. Lejnë atë historisë të debatit të se s'ka lidhje infrastruktura rrugore. Me në debat, një minutë. Po, zonjë. Që vetëm fokusohu në gjëra konkrete sepse jemi vazhdojmë të përsëri po diskutojmë, domethënë se këto janë të prirur të mbrojnë arritit. Kjo është një gjë që kuptohet. Normal se tani ne nuk bim dakord në një gjë. Shikon, fal një minutë. Arritje, një minutë se do të them vetëm gjë dhe pastaj vazhdo. Nuk fal një minutë. Një minutë, lutem. Shikoj, në dallim nga sektorët e tjerë ku mund flitet gjatë edhe me argumenta kundër argumenta për arritje ose mos arritje, në sektorin e transportit çfarë është ndërtuar, çfarë është bërë dhe çfarë nuk është bërë, është shumë e qartë. Po. Njerëzit, të gjithë shqiptarët, neve, të gjithë e ndjejnë e shikojnë sepse hecin e prekin me dorë çdo ditë atë që është bërë. Edhe portet ata që vinë e hikin nga Shqipëria, edhe aeroportet ata që hikin e vinë nga Shqipëria, edhe rrugët ata që udhtojnë nëpër Shqipëri, ata që udhtojnë nga një qytet në qytetin tjetër e ndjejnë fare mirë se si shkohet tani për një orë nga Durrësi deri në Qafan dhe si shkohet përpara që duhet vizitosh edhe tek mjeku masi kishe marrë udhëtimin. Po, zëvëzëllë. Më falë, më falë. Jo, s'ka gjë, po... Lutem, mos në rrinë. Se, në mënyrë se si diskutohet, na dytëron, kthesh pike e nisë, së është drejt për debatin, po ka gjë, kur flasim për strategji, për master plan, ne nënkuptojmë një dokument të shkruar, të miratuar dhe Bashkimi Ekonomik Evropian që e ka vënë duke këte, e ka kërkuar, e ka dashur. Tani, që ta marrin vesh gjithë. Janë hedhur para në rrugë, e thamë dhe ne.
janë hedhur më shumë se asnjëherë tjetër, para nëpër rrugët e Shqipërisë. Janë hedhur në rrugët ekzistuese, pra rrugët, ai masterplani i kohës komunizmit, do ta quajmë masterplanat e, po ta quani ju, nuk është masterplan. Sepse, nuk e kuptova për çfarë po flet. Ke hedhur para, po ke rrugët e hedhur, pse ku do jetë? Ke hedhur para në rrugët e jote vetja. Ekzistuese. Një minutë. Atë e thotë. Atë po ti. Ti e diti. Ti e diti. Pra, domethënë, që të vendosin pak thellësisë u bë. Jo, jo, se problemi është këtu. Po le pra të vazhdojmë unë tani. Ti ke hedhur rrugët, po ku do? Po ka rrugët pra këmbë atë po them. Një minutë, zoti Porçi, po. Se kur themi master plan, kemi parasysh ndërtohet një skenar i rrugëve të vendit, ku do shkojmë, ku do hedhim, ku do investojmë. Atëherë, qeveria, gjitha qeveritë kanë investuar kryesisht në rrugët ekzistuese. Kanë bërë rehabilitimin e rrugës ekzistuese Durrës Qafthan, e cili është i njëjti korridor që ka qenë. Është më i mirë, ecet më shpejt apo jo, por është e njëjta rrugë. Për sa i përket një masterplani që krijon një skenar të ri rrugës në Shqipëri, siç është korridori 8 që nuk ka nisur akoma, siç është rruga Durrës Kukës, si që është rruga Arbrit, gjitha këto janë rrugët që në tërsinë e tyre do krijonin, si thuash, panoramën e rrugëve të reja brenda një masterplani që rregullon gjithashtu edhe çështjen e trafikut në qytete, sepse nëse nuk e lidhim këtë pikën e trafikut në qytete me vetë sistemin rrugor, jemi duke folur në mënyrë shumë të njashme. Atëherë ne mund të pohojmë edhe një herë, sepse kjo është u kthimi që edhe një herë se janë hedhur shumë para në rrugë. Janë rregulluar disa rrugë, ecet më shpejt në disa rrugë, por ama nuk kemi rrugë të lidhura, ky është një fakt, domethënë nuk kemi rrugë të lidhura. Kemi qytete me kemi shumë bypasse, siç i quani ju, siç është Vlora e palidhur, Korça e palidhur apo jo? Quhet bypass kjo. E palidhur, por ke investuar o zotri, ke investuar nga Kapshtica në Korç dhe nga Korça deri këtu ke rrugën që ke pas. Po përpiqem të kuptoj ty se çfarë po thua. Dhe nuk po arrit të kuptoj sepse juve po thoni disa gjëra që nuk lidhen me atë që thatë pak më parë që ka të bëjë me masterplanin. Do të ishin gjë. Masterplan. Fal, master rruga e Arbit nuk është fare në masterplanin nuk e. Nuk keni, nuk keni. Po nuk është, është në masterplanin. Keni masterplan më burr, nuk keni. Po i thua ti që s'është, po u them. Keni masterplan sepse nuk e them unë. Është për zoti po them tash. Nuk është. Ju keni marr rrugët që kemi trashëguar nga regjimi i kaluar. Dhe po hidhni. Po me 5 volume ke masterplan edhe. E ka bën Bashkimi Evropian me financimin e tij është bër masterplan po thotë. Bashkimi Evropian thotë që s'ke masterplan. Ja ku ti. Ai e ka financu. Bashkimi Evropian thotë. Po mos thoni gjëra të mira. Po ju lutem shumë të. Po ti bën. Po. Mungesa një masterplanit përgjithshëm ta thon Bashkimi Evropian ta thotë. Po ju nuk mund thoni që nuk shoh korridorin 8 rrugën e korridorit 8. Po ta thotë Bashkimi Evropian. Jo, jo. Korridori 8 ka filluar për ta Shqipëri akoma. Ku ti thon korridorin? Është i vetmi ide se ç'është korridori. I vetmi vend. Ju nuk e ke ide fare ç'është korridori. Vetmi vend. Mos ti nuk e ke ide ç'është korridori. Mos rrini, lutem. Është, ja se derisa do të shohim Shqipëria. Është Shqipëria nuk ka si po tranziti. Këta me qëllim e kanë bojkotuar korridorin. Është i vetmi vend. Po korridori 8 s'ka filluar akoma Spartak, ti e din. I vetmi vend. Po ti nuk e di se çdo më thon korridor më zoti. Si po nuk e di për zoti, çfarë do të thon korridor? Po më thon. Po çfarë më thon korridor transport? Cila është gjurma korridori 8? Çfarë do më thon me kush është gjurma? Gjurma nga kalon korridori 8. Aty më ku është? Ku aty? Aty më ku? Ku më ku? Aty më kalon, ku kalon? Aty më kalon. Po blendi. Mos duri, mos duri. Mos durini se shiko. Kemi 35 minuta. Më lejoni të mbaroj. Do të flini debatin deri te bani. Korridori është aftësia që ka aman mos merrem me kuvizime teorike, zot xhapi. Jo, kemi një praktik. Atë bën ai sa i praktik s'di gjë fare. Do të bëj. Korridori toja e kurullat kur ti u merrje me tjera, ndërtohe pallatin tjera. Unë do të bëj kurullat. Kur ti ndërtoje pallatin, ja ke dhënë shoqatës transporteve, ja ke shitur. Un kam bë çdo e bëroj. Ndërtoje pallatin që ja shiti shoqatës transporteve kur ndërtoje pallatin. Për këtë gardh sot këtu. Kemi një për këtë gardh sot. Jo për përgjigjem ty. Për këtë gardh. Për përgjigjem. Për të dhënë për të dhënë shpifje. Për këtë gardh. Do shofësh. Po çfarë do shofësh? Çfarë jeti më? Kush jeti? Pritse do vazhdoj. Prokurori ti, do shofësh. Unë jam ai që do të them çfarë kemi dhënë. Sa kemi dhënë? Po. Zoti Zoga, vetëm sa më bën blet pas. Po. Po. Po duhet të them. Regjia të lidhë zotin Prifti, po. Un kam qenë kryetar i lobit parlamentar korridorit 8. Dhe korridor Shqipëria. Po hiqe se që nuk të flasë. Shpushoni, lëdhe. Në të flasë ja i herë pësoj. Po.
Bravo. Po, vazhdon, vazhdon. Po. Po, zoti i zogë. Po, leni mos ju lutem. Leni mos ju lutem të hyni herë vetë duke. Është tepër të komentojmë rëndësinë e korridorit të tetë. Por po them që edhe një herë, se është shumë serioz ky diskutim. Shqipëria është i vetmi vend ballkanik ku nuk ka fillu ende realisht korridori 8. Zoti Spartak, jo vetëm sonte, por gjithmonë, konfondon rehabilitimin e rrugës së vjetër, Durrës, Qafthan, që mund të konsiderosh date, e konfondon me vetë korridorin 8, i cili është një tjetër korridor. Dhe gjurma këti korridori, si pas studimit fizibilitetit që është bërë nga Amerikanet, kalon nga Tirana dhe si thua shpikat kulmore të korridorit 8 Shqipëria është rruga Tiran-Elbasan dhe është investimi në portin e Durrësit, krijimi i terminalit të kontenierve dhe largimi i cisternave të naftës të kompanive greke që jo vetëm rrezikojnë jetën e qytetarve, por janë vendosur aty, jo nga zoti Spartak Poqi, nga qeveria Meta, e zotit Dritan Prifti, pikërisht për të frenuar ndërtimin e korridorit 8. Tani diskutimi është shumë serioz dhe do t'ju lutem pashu. Pra, ju lutem. Kemi po. Po, zoti Zove. Po nuk diskutohet kështu. Lutem. Ose hiq atë që shtrimon dhëmbët të tjerë. Lutem. Po hiqe nga ekrani, vëllai, se ka mendje. Po, hiqe nga ekrani, se lutem. Po, vazhdoni. Unë kam marrë pjesë, bile edhe me Ministrinë e Transportit, në disa seminare për korridorin të. Po. Atëherë, nga Shqipëria, gjithnjë është kërkuar dhe kërkohet. Se pari që të përgatitet porti i Durrësit për këtë korridor, sepse ai është terminali. Që do të thotë? Se pari heqjen e tankerve të naftës kompanive greke, për cilën ka pas kërkesa ngulmuese të vazhdueshme nga Amerikanë, nga tjerë e tjerë. Për këtë nuk është bërë asnjë lëvizje, asnjë hap, megjithëse janë marrë premtime, janë marrë dhe vendime, sepse për fat keq qeveritarët tan nuk janë të lirë me marrë këtë vendim. Po. Së dyti kemi investimin për terminalin e kontenierëve, për cilin është bërë shumë pak. Dhe së treti, që është bërthama korridorit, është segmenti Tiranë-Elbasan. Sa pak është bërë për kontenierët e ditë? Po. Sa është bërë? Shumë pak është bërë. Po pse flet kot? Se nuk flas hiç. Po pse një fare gjë. Si ke heq tankeret? Cilat tankeret? Se si ke heq? Sa herë ke bërë premtim? Ç'a premtim? Sa herë ke dal para parlamentit do t'i heqim së shpejti? Kushta? Po unë po. Sa kota i jeni ata? Po mos e lëpësi ne bani, fluva. A ka shkuar? A ka shkuar? A diti çfarë projekti është për tankeret? A ka shkuar kryeministri? Si flit në kështu? Kryeministri fa, jo. Mos flitni fare pa përgjigjësim. Kryeministri. Si u kanë tankeret, ma? E kuptoni? E kuptoni se çfarë? 1 minutë. A e kupton? Nuk kanë asnjë gjë ato tankeret. A e kupton se çfarë investimi i madh duhet një ditë në ato apo? Kush i ka vënë? Ja 1 minutë, tu nuk lëvizit tani. 1 minutë. 1 minutë sepse 1 minutë tani thua se pak zoti Prifti. Jo. Problemi blen. E akuzuat deri zoti. Çështja e tankerëve duhet të sqaruar. Zoti Prifti. Po pse do sqaroni tash do sqarosh ti? Çështja e tankerëve duhet të sqaruar sepse kryeministri Patos Nano, zoti Fevzio, pasi shkoi sekretari Pickering i Shteteve të Bashkuara aty, po. Ka bërë deklaratën zotimin se do hiqen tankerët sepse ndër të tjera rrezikojnë jetën e rreth 120.000 njerëzve. Po serioze kjo apo? Nuk mund ta themi kështu. Domethënë shkelë shko. Zoti Prifti, problemi tankerëve. Në fakt për sa i përket këtyre depozitave të karburantit në portin e Durrësit, ato realisht janë ndërtuar gjatë periudhës së qeverisë së Meta. Por ka qen qeverisja Meta, ka qen kryeministri Meta dhe ministri i ekonomisë publike dhe privatizimit zoti Muçi, që kanë nisur një studim për efektet ambientaliste të depozitave në port. Ai studim ka përfunduar, me sa di unë, në vitin 2003, është bërë me fondet Bankës Botërore dhe nga një kompani shumë prestigjioze amerikane, pavarësisht se ato u ndërtuan në atë periudhë që u ndërtuan, sepse nuk kishte atëherë studime që mund ndërtoheshin në vende të tjera siç janë tani për shembull Porto Romano ose Vlora. Por mbasi u studiua efekti në ambient i këtyre depozitave në portin e Durrësit dhe thash në vitin 2003 ka përfunduar studimi
Studimi thotë që ato duhet të largohen më njëherë nga porti i Durrësit, sepse në rast të një aksidenti major, një aksidenti të madh, atje dëmet janë shkojnë deri në shkatrimin e 70% të qytetit Durrësit dhe dëmet infrastrukturore nga një shpërthim i tyre shkojnë më shumë se 4 miliard dollar. Pra, qeveria Meta, unë nuk e di nëse zoti Zoga i di këto detaje që unë dhash tani, qeveria Meta ka qenë ajo që nisi studimin, ka qenë ajo që filloi negociatat me kompanitë greke për të larguar prej atje. Dhe habia ime është që pse ato tashmë nuk largohen, ndërkohë që dihet se ku duhet të rialokohen, ndërkohë që në kohën e qeverisë Meta, investitorët grekë kërkuan disa vite për rikuarimin e investimit, ato vite tashmë kanë skaduar, ka kaluar koha që ata kërkuan, dhe nuk e di pse qeveria Nano nuk i shpërngul ato për të shpërngulur edhe një rrezikun shumë të madh që kanë ato depozita për vetë qytetin e Durrësit. Për vetë vendodhjen e tyre. Po, një minutë zoti. Në fakt mendoja që të ja një minutë se zoti Zoga ka një replikë, zoti Prifti. Për gjëra të tjera, jo vetëm për këto. Po, zoti Zoga ja një minutë. Nëse mundem. Ja zoti Prifti, një minutë zoti Zoga ka një replikë. Jam plotësisht në dijenë të faktit që qeveria Meta ose kryeministri Meta për momentin ra viktime dinakrisë dy ministrave që janë ricikluar në qeverinë e tanishme Nano, që janë Ylli Bufi dhe Anastas Angjeli, të cilët i futën, do të thotë i kaluan nën Rogos dhe i futën këto shoqërit greke të naftës në portin e Durrësit, në bazë të një planit studiuar mirë nga institutet greke, pikërisht domethënë për të krijuar këtë situatë që sot e kësaj dite ne këtu tani vazhdojmë të zihemi për tankeret. Bravo qoftë grekëve se na kanë lënë 8 vjet duke u zi për tankeret dhe s'doli një burr këtu, më thënë shkoni, vendoseni cisternat aty ku duhet. Kjo është. Kjo. Mirë. Po, zoti Prifti, po, kishit diçka? Dëgjoj, është edhe në fakt aty u përmend zoti Angjeli dhe me sa di unë një membërimin Angjeli ka një farë interesi ekonomik në ato depozita, por unë dua që të merrem me diçka tjetër, dua ta kaloj problemin nga çështja e depozitave të merrem me çështjen e rrugëve. Po. Unë përpara fola për një 6 segmente rrugore, të cilat janë premtuar dhe nuk janë bërë, dhe nuk dëgjova asnjë koment nga zoti Poçi apo nga zoti Demeti. Nuk arritën. Ndërkohë që në problemet e transportit të infrastrukturës rrugore ka pasur skandale këto 4 vjet. Ka pasur probleme. Probleme që mund të klasifikohen deri në skandale, sepse për shembull programi FAR, programi i Bashkimit Evropian FAR ka ndërprerë financimet për sektorin për transportin. Pra i ka ndërprerë financimet dhe nuk ka shumë shpjegime pse janë ndërprerë financimet, pavarësisht se ne e dimë sepse janë ndërprerë, por është mirë që në një gjë kaq të rëndësishme, nëse në qeverinë Meta 80% e rrugëve u bën me financime të Farit, tashmë ato financime janë ndërprerë dhe nuk vazhdojnë më. Dhe ne e dimë që me buxhetin e shtetit që kemi ne, me aq shumë pak fonde sa ka buxheti i shtetit për rrugët, dhe sidomos për segmentet kryesore rrugore, i bie na duan ja 8 apo 12 vjet të përfundojmë këto segmente nëse s'do kemi ndihmë të huaj. Në fakt nuk është vetëm ky skandal, por ka probleme dhe skandale të tjera të mëdha. Nëse do të krahasojmë koston e 1 kilometri rrugë, do të themi rrugë asfaltuar qyteti, ndër qytetase, ndër urbane, në krahasim me vitin 2001, sot kostot janë 3 deri në 5 herë më të larta. Unë mund të jap një shembull shumë të thjeshtë. Në zonën time elektorale në 2001 është bërë 1 kilometër rrugë me 6 milion lekë. Kurse si vjet, para 2 muajsh kam mbaruar 1 kilometër rrugë me 11.9 milion lekë. Pra, është vetëm brenda një zone e njëjta sasi kilometrash me dy fishin e kostos. Dhe kjo në fakt në zërat, në tendrat që bëhen sot në rrugë, nëse i merr dhe i krahason me tarifat, me zërat e kostos që bëheshin rrugët në 2001, janë minimalisht 3 dhe maksimalisht deri në 5 herë më të larta zërat. Ndërkohë që në Shqipëri ne kemi një stabilitet të inflacionit. Në Shqipëri Fondi Monetar, Banka Botërore, një nga arritjet kryesore tona në këto 4 vjet është që ne kemi arritur të ruajmë stabilitetin makroekonomik. Po, inflacionin e kemi mbrojtur 3 deri në 4%. Po si shpjegohet që të rriten 3 deri në 5 herë zërat e kostave për ndërtimin e rrugëve, as zhavori nuk është shtrëngtuar dhe as asfalti. Po janë shtrëngtuar. Zoti Demeti? Janë shtrëngtuar abuzimet, kam idenë. Zoti Demeti, brenda logjikës së fjalës zotit Prifti. Po,
me qenë se mora fjallën, se po e marim si rral, do të bëj një komente edhe për një diçka që thapë Zoti Prishme për para. Për mundi vazhdimisht Zoti Meta, qeveria Zotit Meta. Unë do të thoja që po. Zoti Meta ka qenë kryeministër i qeverisë socialiste. Dhe nuk mundet sot të bëj asnjë diskutim, nuk mund të bëj asnjë diskutim, dhe thotë që Zoti Meta ka qenë kryeministër, le të themi ta nuk kuptojmë ne i LSI-s në asaj periudhe, që nuk ka ekzistuar. Pra në qoftë se flasim për Zotin Meta, do ta flasim detyrimisht brenda qeverisë socialiste. Çdo arritje e asaj qeverie, çdo dobësi e asaj qeverie, nën kryeministër, se ka dhe arritje, ka dhe dobësi, nën kryeministër Meta është arritje dhe dobësi e qeverisë socialiste. Kështu që nuk ka kuptim që të diskutojmë në këtë frymë se Zoti Prishtin Zoti Meta sigurisht i ka qenë para, e dyta, socialist. E dyta një konstatim. E dyta një konstatim lidhur me fushatën. Zoti Prishtin shtroi problemin Meta se jeni të PD-s. Zoti Prishtin Po, Zoti Prifti shtroi hodhi idenë që sot janë munduar dhe hidhet një ide sikur janë hapur shumë fronte pune. Po. Mua, që jam një vëzhgus, le të themi rregullt, edhe i 2001-shit dhe i 2005-s, shoh që këtë vit, aq më tepër që jam në qeverisje, e shoh që këtë vit qeverisja funksionon shumë normalisht siç ka funksionuar në 2001-shin. Do thotë, njerëzit merren me punën normale dhe merren shumë pak me fushatën. Dhe fondet apo investimet janë a thot planifikuar me buxhetin e shtetit që vazhdojnë dhe janë realizuar normalisht. Nuk ka asnjë gjë spektakolare. Unë do thoja që në 2001-shin ka pasur shumë më tepër spektakël të kësaj natyre se në 2005-ën. Po. Tani lidhur me problemin që shtron Zoti Prifti. Zoti Prifti shtroi problemin e rritjes së kostos së kurse tani po vetëm 2 muaj para zgjedhjeve. Atëherë punoi 4 vjet. Tani unë nuk duhet bëj komentet. Punohet vetëm para zgjedhjeve. Mos bëj komentet bashkë. Lidhur me problemin që ushtruat. Po, për koston e rrugës. Një nga arritjet që le të themi është arritur ka filluar që nga vitet 2000-2001 dhe më tutje në rrugët urbane, se për rrugët urbane më flasim. Është kjo që ka filluar dhe punohet rregullisht me projekte. Qoftë në fushën e infrastrukturës urbane, qoftë në atë të ujësielsave dhe kanalizimeve, sepse janë të lidhura me njëra tjetrën detyrimisht. Dhe ka filluar të punohet me projekte. Në qoftë më përpara trashëgimi ka qenë vërtet i mjerueshëm, që thuash që ishte ky projekt, jepeshin kaq para pa asnjë llogaritje dhe nuk kishte produkt. Është kjo shumë e vërtet. Tani situata shumë ndryshe. Parat jepen mbas një projekti i cili të gjitha fondet që jepen nga ministria jonë. Detyrim i shpërndajnë bashkive, patjetër se ka decentralizim, por ato duhet të marrin okejn vetëm në bazë të projekteve të cilat miratohen nga drejtoria e përgjithshme e sjelljes së kanalizimit. Dhe këto projekte janë komplekse. Ka është rruga, është kanalizimi, është ujësielsi, është ndriçimi, është trotuari. Pra kemi, nëse themi dhe bëjmë krahasime të asaj kohe me tani, duhet të shohim edhe elementet të cilët janë rruga shumë e komplekse dhe kur bën një rrugë është natyrisht goxha më mirë se çka qen 4 vjet para. Dhe po e them dhe e theksoj edhe një herë, është një arritje që punohet me projekte dhe projektet janë të kolauduara. Po. Atëre të shkëputemi vetëm pak sekonda për një blok publicitar, do rikthehemi një problem mjaft të rëndësishëm ai rrugës Durrës Kukës Morin. Pra, të kalojmë deri kthehemi pjesën e dytë. Pra jemi rikthyer përsëri në transmetim të drejtë për drejtë në këtë debat për infrastrukturën rrugore dhe problemet e transporteve, sigurisht të thash një nga sektorët që ndikon direkt në cilësinë e jetës së shoqërisë shqiptare. Zoti Zogaj, po i kthehem atë problemin që rënçova pak më parë dhe që lidhet me rrugën Durrës Kukës Morin. Ju keni qendër të parët që keni akuzuar qeverisjen aktuale, por edhe strukturat e tjera për mungesë serioziteti në këtë drejtim. A ka mundësi të më shpjegoni vetëm përmbledhtas, pa u? Unë kam kryesuar komisionin hetimor parlamentar, kam paraqitur në parlament një informacion të thellësishëm për rrugën Durrës Kukës Morin. Patjetër, për rrugën Durrës Kukës Morin. Lutem. Për ta thënë shkurtimisht, me datën 27 qershor të vitit 2002, parlamenti ka votuar me vota unanime vendosin një takse të posaçme për ndërtimin e rrugës Durrës Kukës Morin, që është quajtur taksa Majko. Gjatë 6 mujorit të dytë të vitit 2002 dhe për gjatë vitit 2003, nga vjelja kësaj takse, është të krijuar një shumë e barabart me rreth 24 milion dolar me kursin e sotëm, ose 4 miliard e 639 milion lek. Në fund të vitit 2003, parlamenti me një kërkesë, si që ka thënë Ministri i Financeve nga ana e Bankës Botërore, vendosi që ta emërton të ndryshe këtë taksë. Pra, mos e miraton të si taksë të cilësuar taksë për rrugën Durrës Kukës Morin, por të ishte një taksë për qarkullimin,
por destinacioni i parave të taksës së re do të ishte përsëri për rrugën Durrës, Kukës, Morin dhe gjithë njerëzit që paguhen sot taksën e qarkullimit për lehtësi komunikimi u thon paguaj dhe taksën e rrugës. Kështu që prej momentit kur është vendosur taksa dhe deri më sot në arkën e shtetit kanë hyrë rreth 84 milion dollar. Nga gjithë kjo shumë që është grumulluar kohë pas kohë, deri tani janë hedhur në rrugë rreth 3 milion dollar. 1.5 milion i janë dhënë një kompanie, një brigadë gjenjës që punon aty dhe ka hapur 4.7 kilometra trase nga Skuraj deri në afërsi të Rubikut dhe pjesa tjetër e parave janë përdorur për studime fizibiliteti dhe për dy projekte zbatimi, që është projekti i zbatimit nga Miloti deri në Rëshen dhe nga Kalimashi deri në Morin. Pra, e gjithë puna e bërë është vetëm kjo, 4.7 km trase dhe dy projekte zbatimi. Ndërkohë që ka qenë e mundur, ka qenë plotësisht e mundur që parat e grumbulluara të tenderoheshin dhe rrugat vazhdonte normalisht duke kombinuar format e investimit dhe në këtë rrugë. Nga hetimi ynë dhe nga gjithë tabloja, rezulton se ka pas indiferencë, por më shumë se kaq, ka pas paqartësi dhe mungesë vullneti për ndërtimin e kësaj rruge. Është e vërtetë se Ministria e Transportit ka kërkuar në vitin 2004 një shumë goxhat madhe për ta tenderuar, si pas raportit kontrolit shtetit, e kam këtu raportin, por nuk i është dhënë, dhe parat e taksës e rrugës Durrës Morin janë përdorur për qëllime që nuk parashikohen në ligjin për buxhetin, duke kryer kështu një shkelje të vetë ligjit, ose për mbulimin e deficitit buxhetor, ose për projekte të tjera. E vërteta është se rruga ka stopuar në vend, rruga nuk ka ecur dhe rruga, sipas vlerësimit tim, nuk do të bëhet nga mazhëranca socialiste, për këtë hajde diskutojmë. Zoti, mira, mos e jemi. Zoti Poçi. Marrëni çik ato? Po. Marrëni pak ato që po duhet për krasin që zbohet rruga. Tani, një minutë. Nga ju, nga ju. Një minutë. Zbohet nga ju. Po. Rruga Durrës Kukës, si që dini, jashtëzakonisht mirë, sepse ju keni qenë përfaqësuesi më në zë, më i dallueshëm i lobit që u kriju për këtë rrugë parlamentar, ku në këtë lob, si që dini, përfshiheshin deputet nga gjithë krahët. Pra interesi ka qenë i përbashkët, nuk ka pasur një dilemë, bëhet apo të mos bëhet. Pra, ju e dini shumë mirë që një rrugë kaq e rëndësishme, një objekt kaq e rëndësishëm, i cili, ndër të tjera, përveç rëndësisë që ka ekonomike, don për të realizuar, për të bërë rrugë, ky projekt, don edhe një fond jashtëzakonisht konsiderueshëm, relativisht konsiderueshëm. Ky projekt, po, ky të realizohet, një minutë, pra, ky projekt, kjo rrugë që të realizohet, duhet të kalojë nëpër disa faza, të cilat janë mundi qush teknike, po mundi qush tekniko-ekonomike. Është fillimisht hartimi i një studimi fizibiliteti, i cili ka ato detyra që ka për të zgjidhur, pra nuk i zgjidh gjithë detyrat teknike, po zgjidh një pjesë të detyrave, konkretisht përcakton gjurmën, përcakton edhe dimensionet që do të ketë rruga dhe në fund konkluzioni është fizibël apo jo. Mbasi mbaron ky studim, i cili është bërë në periudhën 2002 mezi vitit dhe ka përfunduar në shtator të vitit 2003, i financuar nga Bashkimi Evropian, pra ky nga Banka Botërore, ky financim, ky ka prodhuar këtë studim fizibiliteti. Pa u bërë ky studim, nuk mund ndërmerresh asnjë hap për të hedhur qoftë edhe një kazëm në rrugë. Mbasi ka mbaruar studimi fizibilitetit, ju e dini shumë mirë se ju kam shpjeguar, nuk jeni specialistë fushë, po unë ja u kam shpjeguar dhe ju e dini, që duhet bërë projekti i zbatimit të kësaj gjurme që është vetëm gjurmë. Këshilli kombëtar i rrugëve ka miratuar variantin që preferohesh nga gjithë shqiptarët, këtë edhe andej kufirit. Jo atë që thonte studimi fizibilitetit, i cili thonte të rikonstruktohet rruga ekzistuese. Jo, jo, një minutë, një minutë. Jo, konkluzion jo, mos u thuaj jo tash. Jo. To e di unë më mirë se ty. E vetë, një minutë.
Mos më rrini, lutem. Mos e ndërprisni debatin. Spartak, një minutë. Jo, shpjegoja këtyn e cilin di më mirë se unë. Pikrisht faktin, që mbi dish tre variantëve, është gjetur prit. Varianti nga Lugina e Fanit, po gjithë e dimë. Prit më zotnit tash. Se s'po them atë që po thuti. Për ta thënë. Mos i bie gjatë. Pra, midis tre varianteve, studim fizibilitetit në zorri njërin prej varianteve, që nuk ishte ky që po duam ndërtojmë ne sot. Këshilli Kombëtar i Rrugëve vendosi të ndërtojë këtë që duan gjithë shqiptarët edhe pikërisht te varianti që po duam të ndërtojmë. Mbaroi kjo, filloi faza e hartimit të projektit të zbatimit, pa cilin nuk mund të fillosh prap as i kazëm rrugë. Do të thonë mund të kesh fondet në dorë dhe nuk mund ta bësh dot rrugën pa projekt. Është kështu apo? Jo, nuk është kështu. Jo. Prit. Se i ka mëmë se. Po mirë. Ta mbarojmë. Dakor. Duan këta i bëjnë për ta mbaroj zoti poshtë dhe ta jap fjalën po. Për zoti dhe ta mbaroj dhe ta jap fjalën. Po, të lutem mos. Pas saj, mos i ka mbaruar projekti ose paralel me hartimin e projektit, qeveria shqiptare ka negocuar dhe ka filluar përpjekjet përveç taksës që humblo të sigurojë edhe fondet e tjera që duan për këtë rrugë, që siç e dini kap një shumë të madhe nëse do bëhet me katër korsi dhe kap një shumë. Sa më ke shumë për katër korsi? Për katër korsi dhe me të gjithë parametrat e një autostrade, ajo kap aprosisht 632 milion euro. Ka djer është lutem. Kurse është aprosisht më pak se gjysma nëse do bëhet me dy vija kalimi siç janë rrugët e sot në Shqipëri. Po. Me le. Ja ta mbaroj. Po. Tani rruga, neve kemi negociuar me Bankën Botërore për të bërë segmentin e parë dhe jemi në finalizim të këtyre përpjekje ose të firmosjes marrëveshjes. Misioni i bankës është këtu këtë ditë dhe mbyll edhe si thua edhe detajet e fundit për financimin e pjesës nga Miloti deri në Rrëshan. Është dhënë me koncesion për të përgatitur për koncesion segmenti më i vështirë kësaj rruge. Me një vendim qeverie i zhdon kompanisë gjermane të famshme numër 1 në Europë për rrugët Strabag, e cila ka marrë përsipër me koncesion të ndërtoj segmentin më të vështirë që ka rreth 8-9 km tunel me një tunel që është më i gjatë i 5 km, ndër tjera. E përmend këtë sepse këto janë vepra që kushtojnë shumë. Nuk është se është e vështirë për të hap tunelin sesa kushton shumë si vlef. Në këtë segment para nga Rrësheni deri në Kalimash, rruga është krejtësisht e re. Nuk ndjek fare në asnjë centimetër gjurmën e vjetër të rrugës. Bëhet një segment komplet i ri, që i bën shkurt në Lugin pa kaluar në terrenet aksidentuara. Dhe për segmentin e tretë kemi marrë para dy javësh një përgjigje nga granti japonez i cili don të financojë, na ka dërguar një miratim dhe tani do të përgatisim dokumentet për të financuar segmentin e tretë të kësaj rruge. Është e vërtet që taksa është mbledhur, këtë e mbledh Ministria e Financave, nuk e mbledh Ministria e Transporteve. Komisioni dhe vetë personalisht zoti Pres Zoge ka marrë informacionet e nevojshme nga Ministri i Financave për këtë çështje, ka marrë vesh se ku ndodhen këto para, mos krijoni alibi se këtu ka futur dorë njëri dhe i ka futur në xhepin e vetë, se ato janë në thesar, ato janë në buxhetin e shtetit, dhe qeveria shqiptare do t'i hapi për t'i përdorur në moment. Ky është një nga objektivat, mbarimi i kësaj rruge është një nga objektivat e qeverisjes tonë nga viti 2005 në vitin 2009. Tani, replika, jemi më të se ka mund. Tani, mos në rrinë, lërini. Ka ardhë koha që t'i lem përfundimisht mashtrimet për rrugën Durrës Kukës. Njerë po e deklaroj botërisht këtu, për para gjithë të respektatorve, që i ashtu quajtur i finalizim kontrate me Bankën Botërore ka rreth një vit që thuhet, bilengojën e ministrit, fjala finalizim ka një vit që përdoret dhe po e them publikisht që Banka Botërore është tërhequr nga dhënia kredisë sepse është kundër kontratës të palëvërdishme që kanë nënshkruar këta për trenin elektrik. Pra, ta bëjmë kontratën para telespektatorëve. Banka Botërore nuk e jep atë kredi, ka një vit që i përgjon këto, çdo bëjnë me atë të famshmin tren elektrik dhe në momentin kur këta vendosen të financojnë trenin Durrës Tiranë në kushte të kritikueshme, të papranueshme nga Banka Botërore, banka nuk jep kredin për rrugën Durrës Morinë. Një. E dyta. Zoti Spartak vazhdimisht thotë që jemi në finalizim, thotë dhe ka shprehjen e vet këthe dhe kjo mund zgjasi i 10, 2, 3, 5, 7. Por nuk zgjat më sepse ora e qeverisë socialiste tani ka filluar të numërojë mbrapsht.
tha këtu se një shoqëri prestigjioze tha gjermane e ka marrë me konçension segmentin Rëshen Kalimash, që është dokumenti më fiktiv, është ngarku vetë zoti Spartak, që në 10 të vitit kaluar për ta negociuar, për ta nënshkruar, s'ka asnjë dokument dhe vetë shoqëria Strabag as ka në mend futet aty. 10 ka kaluar, sot jemi në fund të qershorit, 10, janar, shkurt, mars, prill, maj, qershor, kemi 7 muaj, e gjitha është një tymnaj kot për të kriju idenë se këta du me bërë rrugë. Pra, një, Banka Botërore, i dashur Spartak, nuk do të japë kredin, sepse keni dhënë atë, keni bërë atë marveshën që s'ja u pranë kush. Strabaku s'ka për të hedhë asnjë kazëm, sepse është pjesë e manovrës tërësore të qeverisë socialiste, i keni dhënë një konxhension tjetër këtyre, dhe këta as janë dukur aty prej 7 muajsh dhe ju s'keni asnjë dokument, dhe megjithëse të ka ngarku kryeministri ty dhe mek që për të bërë ngarkohet për të zbatuar këtë vendim dhe për të nënshkruar marrëveshjen e konxhensionit, nuk ke asgjë në vijë, domethënë. Kështu që e gjithë historia e rrugës Durrës-Kukës është një histori mashtrimi, mashtrimi sepse e din mirë gjithë këta zotrinj se një pjesë e tyre duan, është e vërtet që kanë pas në lob deputet socialist, kanë bërë projekte zbatimi, dy janë bërë që tani, por ndërtimin e kësaj rrugë e pengojnë të tjerë pjesë të klaneve qeveritare të cilët nuk janë të lirë për të ndërtuar këtë rrugë, sepse është një rrugë që implikon zhvillime në tërë skenarin e transportit në rajonin tonë. Kjo është e vërteta absolute, kjo është e vërteta absolute për rrugën Durrës, Kukës, Morin, dhe e fundit që kam për këtë pjesë debatit, ka të bëjë me shifrën që përmendi zoti ministër. Vërtetu nuk jam i fushës, por jam politikan shumë i angazhuar për këtë tema. Unë kam këtu studimin e Bankës Botërore për rrugën Durrës, Kukës, Morin. Sa shifrë? Kam shifra, është, kanë dhënë 3 shifra. Po. Ja, ja, pun tani. Dhe nuk e di se ke ka ndihmë sa këshilltar apo ekspert zoti Spartak që kanë nxjerrë një shifër. Po, në thuaj shifra tani. Që del kostoja e 1 kilometri 6 milion euro. Do kjo është në Tibet me ndërtu, jo në Gluginën e Fanit. Shifra ja ku është. Ja. Po. Shifra ja ku është. Janë 3 variantet. Varianti, kemi një variant me 210 milion dollar, një variant me 250 dhe varianti i fundit me 320 milion dollar. Këto janë 3 shifrat që kanë nxjerr ekspertët e Bankës Botërore dhe unë them që le të bëjmë një rrugë thjesht një herë me 2 korsi, sepse mjafton për ato qëllime që ka tregtia dhe shkëmbimet atje, le të bëjmë një rrugë me 280 milion, 300 milion dollar, mundësitë ekzistojnë. Rreth 100 milioni kanë paguar shqiptarët, mund merren dhe kredi, mund kombinohen format e investimit, por kjo është e vërtetë. Urdhroni, merreni studimin e Bankës Botërore. Janë të gjitha spekulative çka thonë. Urdhro. Asgjë s'është saktë. Ja ku është. Urdhro. Merr. Asgjë nuk është. Urdhroj tash. Hajde merr. Asgjë s'është e saktë. Spekulativ është gjendja, kanë vënë një repart atje, ka hap 4.7 kilometër trase, po s'kemi bërë asgjë. Po. Ju lutem. Ja, çfarë tha der tani janë të tëra spekulative. Absolutisht. Ja, në kuptimin un kam detra. Në kuptimin. Un kam detra ti skuaj. Për llogaritjet. Për llogaritjet. Një minutë a thot se e ngriti problem bëhet. Për llogaritjet edhe tani që japim këto shifra janë akoma të afërta. Jo më për llogaritjet që janë bërë para se të fillon të rruga dhe shedhë 6 milion dhe shedhë një dhe. 6 milion euro metrin katror i vetëmi ministrë të transportin botë që në kënë zirë një kosto që po tjetë ur, jo rru. 6 milion euro qarë. Ur a e rronë. Zoti Zogaj, po. To, janë 118 km. Zoti Zogaj, ta mbaroj. Se ku të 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 janë kalkulime, këto gjithot kë janë më shumë se sa për qartë. Rruga ndërtohet dhe kostaja ndërtohet, përgatitet mbi bazën e kalkulimeve. Po. Te nuk e bën as një ministër, te nuk e bën as një zëvendës ministër, as një shkrimtar. Te nuk e bën. Te bën një grup. Te nuk e bën as Faruku jot.
Te bën Faruku jot, po e bën banka botërore. Na morë ti o zotri, merr më jepja. A ke këtë material më buri thotë? O Blendi. Bankës botërore. Ti çfarë thuat ti për çfarë? Bankës botërore, ke apo s'e ke? I kam gjithon. Unë ti kam dhon ty. Kta thon. Jo s'mi ke dhën ti. I kam marrun. Unë ti kam dhon ti dha ti s'ke. Jo. Pra. Ke Faruku. Kostoja e këtij objekti. Ti s'e pas gjë. Po. Kostoja e këtij objekti. Ti s'ke dhën asgjë. Është paraqitur në disa variante. Varianti sikur kjo do të ndërtohet ashtu siç është edhe miratimi i Këshillit Kombëtar të Rrugëve në tipin e një motorway, e cila ka të gjithë kompleksitetin e problematikës. Ka variant, ka variant. Varianti tjetër, i cili edhe ai do zbatohet, është varianti që do ndërtohet një rrugë e tipit superstrat, siç është rruga për shembull, rruga që kemi ndërtuar nga Lezhë në në Shkodër. Dhe kështu do vazhdojë ndërtimi. Sa bën ajo? Ajo bën gjysmën e kësaj vlefte. E pra, po thuje, thuje. Ja ku e ke? Po e pra thuje, këtë po them. Po thash atë thashu. Po jo, po ke thënë 600 milion shpar. Po i thash dyja vlefta po them, po ti s'i ke dëgjuar. Jo, jo, ti the shifrën e Farukut o Spartak? Lutem. Po nuk kthehet bankës botërore. Dëgjoj, dëgjoj. Vjen keq. Pra, ka dy variante. Ishin dy variante. Ishte një ka dy variante. Një variant që do ndërtohet edhe do të aplikohet, çu do aplikohet dhe pastaj neve do bëjmë. Më vonë pastaj mazi tjetër shfrytëzim do të bëhet dublimi i saj, siç kemi vepruar në një rast tjetër dhe kjo rrugë do të heci me një me variantin me dy vija kalimi dhe me disa aksesorë tjerë. Pra, ideja është që kjo ka një preventiv. Një rrugë ka një preventiv, i cili del masi është bërë projekti i zbatimit. Ka edhe një preventiv që bëhet me paraprësi, para se dali projekti i zbatimit, për shkak se shikohet gjurma ku kalon, numërohen veprat e artit, tunelet që rrisin kosën e akonomik. Pra, këtu nuk ka një sens që neve të bëjmë debat, është 12.5 apo është 11. Problemi është këtu. Kjo rrugë në alternativën ton dhe në programin ton qeverisës për vitin 2000, se ne do ta bëjmë, nuk e bëjmë dot. Keni rrugë më. 2000. Ju mbaroja fati, 2000. Ata shikojnë me tre korrikse. Ata shikojnë me tre korrikse. Ke të tërë votuesit. 2 minuta. Mos u ndërroni. Ke të tërë. Nga 2000, të tërë nga 2005 deri në 2009 që rrugë mbaron. Të tërë votuesit e Rubikut, të cilët i përshëndes dhe gjithë Shqipërisë deri lindore e kanë kuptuar që ju ka marrua fati, keni pas parat se keni bërë rrugën. Dhe sa po të argumentoma... Me tre korrik do morë në zhveshti, pa. Sa po të argumentoma... Me tre korrik do morë në zhveshti, pa. Zotë Gjaferi. Ke akuzuar të po. Shive, shive me tre korrik. Këtë morë në zhveshti. Plutëm, Zotë Gjaferi, po. Zotë Gjaferi, plutëm, po. Po, Zotë Gjaferi, mos më ndërprisni. Se o bë një orë... Tolni se mikrofon ishë në punë, o Zotë Gjaferi. O bë një orë... U bë një orë 20 minuta që kam filluar emisioni dhe kam folur vetëm një herë. Folni. Që do të lutem tani të sqarojmë ca gjëra. Duke folur zoti Spartak për rrugën Durrës Kukës Morin. Po. Ju lutem. Aty kur nuk duan ti bëjnë gjërat, thonë që duhet studim bëshmërie, mbas studimit bëshmërisë duhet projekt zbatimi. Këto punë nuk i bën ministri, këto punë nuk i bën zëvendës ministri. Unë zakonisht moralin tim politik asnjëherë nuk them gjërat pa vërteta, po nuk po flas çfarë mendoj unë, po po them çfarë ka bërë kryeministri shqiptar. Po. Dhe ju lutem keni durim të më dëgjoni. Po, vetëm sa më përmbledhë, po, jo, kam durim të dy. Këtu, shiko, në respekt të teleshikuesve që fillojnë në Kosovë dhe mbarojnë në Sarand, njerëzit janë të interesuar të dinë se si përdoren paratë e shqiptarëve. Po. Të lutem shumë. Çdo paratë që shpenzohet për rrugët, po, bëhet në bazë të ligjit për prokurim publik. Po. Dua të sqaroj teleshikuesit. Prokurim do të thotë blerje, për të blerë një mall, një shërbim apo një ndërtim. Dhe ligji për prokurimet publike garanton transparencë, garanton ndershmëri, garanton konkurrencë dhe efektivitet maksimal. Ai ka si bazë tendrin e hapur, po, ligji për prokurime publike. Po tani hyrte problemi. Jo, jo, dua të sqaroj që po, të kuptoni. Po se sqaruan dje prokurimin, kishëm dy orë emision për prokurimin. Çfarë ka ndodhur? Ligji thotë në nenin 17, në raste të veçanta, po, kur ka probleme të sigurisë kombëtare, kur ka ngjarje të jashtëzakonshme apo fatkuqësi, po, mund të shmangesh nga tendri i hapur dhe të përdorësh formë të prokurimit të drejtë për drejtë apo ftesë me kuotim. Çka ka ndodhur në Shqipëri? Me 30 korrik të vitit 2004, kryeministri shqiptar Fatos Nano mbledh kabinetin qeveritar dhe kalon. Ju lutem dëgjoni, po, se nuk është vjellje, është krim. Po po, mos bëj komente për qendrën vetëm tek ajo që do thuash, po. Vendimi i Këshillit Ministrave numër 505, datë 30/7/2004, për të lejuar drejtorinë e përgjithshme të rrugëve të përdorë procedurën e prokurimit zgjedhje nga shteti e ofertave, kërkesë për kuotim quhet, për rrugën Sopot-Tropoj-Qafmorin me fond 3.380 milion lek, 3.8 milion dollar. Po atë ditë, me 30 korrik 2004,
vendimi i Këshillit Ministrave numër 506 për të lejuar drejtorinë e përgjithshme të rrugave që të zgjedh vetë firmat, quhet ftesë për kuotim, pra ta caktoi shteti kujt i japi paratë, për asfaltimin e rrugës së Nokovës me fond 1.65 milion dollar. Vendim numër 507 për lejimin e detyrisë përgjithshme të rrugës, rrugëve për ndërtimin e rrugës Rogozhin-Lushnje, loti parë me fond 550 milion lek. Vendim numër 517 po Rogozhin-Lushnje, loti dytë po me fond 550 milion lek. Vendim numër 528 që të lejohet drejtoria përgjithshme rrugëve për sistemimin dhe asfaltimin e rrugës Vlorë-Orikum me fond 1 miliard lek. Vendim numër 521 për të lejuar drejtorinë përgjithshme të rrugëve të zgjellë vetë firmat për ndërtimin e rrugës Papër-Vidhas, loti parë me fond 280 milion lek. Vendim numër 522. Po datë 37. Ku qëndron problemi? Pra, janë 40 milion dollar. Po. 40 milion dollar që zoti Nano në thyrje të hapur me ligjin, sepse ligji thot vetëm në raste të jashtëzakonshme, kur ke fatkeqësi natyrore, kur ke çështje të sigurisë kombëtare. Për shembull, digjet transformatorëve në Dërcentral janë një situatë pa parashikuar, nuk bën tender të hapur, po futesh me ftesë për kuotim. Për shembull, bie Filanur dhe një shëmbet një urë në jug të vendit, bllokohet qarkullimi ndërhyn. Dhe këto po vendimi i Këshillit Ministrave i vitit 2000 thot fondi duhet të jetë më i vogël se 5 milion lekë. Po që më i madh se 5 milion duhet bëhet tender i hapur. Çka ka ndodhur? Pra këta të gjithë brenda një date, me 30 korrik, ka kaluar 40 milion dollar i ka caktuar vetë firmat që do i sqarojnë këto para. Si vazhdon tash ti? Pritse është shumë e rëndësishme të sqarohet për të gjithë shqiptarët. Po vetëm sa më përmes, jo, të lutem. Të lutem tani. Me datën 30, u mbloll Këshilli i Ministrave, kaloi vendimin. Zoti Nano urdhëroi zotin Poçi. Dhe po me datën 30, ministri i transporteve zoti Spartak Poçi ka urdhëruar ministrinë e tij e kanë çuar shkresën në drejtorinë e përgjithshme të rrugëve. Po me datën 30, Drejtoria përgjithshme e rrugëve ngrën njësitë e prokurimit dhe po ata njerëz kanë vlerësuar 40 milion dollar që i bie të kenë bërë brenda një dite 7 mbledhje. Po ky është skandal. Të lutem shumë tani. Të lutem shumë. Të lutem shumë, ky është krim që të rënqetet mishi. Fillon me Sopot Tropoj e del në Sarandë. Në çdo pllumb të Shqipërisë njerëzit marrin ushqim me lista, sepse këta në çdo pllumb të Shqipërisë vetëm kanë vjellur. Po. Kjo është vjedhje. Një minutë asaj. Po. Pra kjo është vjedhje e hapur dhe arrogancë. Tani ka një problem shumë të madh. Po. Pse ndodh kështu? Pra pse? Sepse duhet të sqarojmë shqiptarët. Pse Shqipëria është katandisur kështu që të villet në mënyrë kaq kriminale në opozim me ligjin? Edhe ai duti më ordiner i duket vetja krenar. Po pse ndodh pra po më thuaj? Mos. Sepse 3 vjet më parë drejtori Agolli tha që ne në këtë shtet nuk po ndërtojmë meritokraci, po po ndërtojmë shokraci. Më falin televizionistët. Dhe mbas kësaj kemi zotin Nano, që në zbatim të shokracisë thot: "Un ty të mora me thonjt pa prerë, ty tjetrin të mora me kokë të palar." Po ne se mos sim se. Një minutë, se ka shumë rëndësi kjo. Po më përqendro tek tematikës pra, se më logika, po. Pra, këta ndërtuan këtë lloj shteti që nuk quhet më shtet, quhet mafie. Po. Si ka funksionuar mafia vitet 30? Vjedhin gjithë ditën dhe shpërndanin polule. Të njëjtë gjë bën vjedh kryeministri dhe Joana shkon e shpërndan pakot e jetimet. Ku është katandisur? Pra mafia këtu është, shteti është kapur nga mafia. Po. Dhe kjo përbën rastin më tragjik të një ekonomist një vendi. Po. E kupton ku jemi katandisur? Lutem, Demeti. Regjia të lirë zotin Prifti. Po. Tani unë... Po, zotin Demeti. Zotin Prifti jeni në linjë ndërkohë. Po. Në ndërhyrje, dua që të përmbledh dhe problematikën e zotit Zoga dhe zotit Xhaferri. Mund t'i bëj një pyetje zotit Zoga sa më të sqaruar. Po. Shpar në lidhje me ndërtimin e rrugës për Durrës Morin, shtroi problemin ose aludoi që ka një grup njerëzish në qeveri të cilët e sabotojnë ndërtimin e kësaj rruge. Po. Dua ta di tash prej qartë, këtë mendim ka, domethënë kshu është ideja? Ideja ime është kjo. Vetëm këtë pyetje, pastaj do të bëj komentin. Sepse unë doja të sqaroja pak atë që tha Spartaku, që ne kemi qenë një lop. Jo, vetëm lutem shkurt, mos shumë shkurt, se do flasim. Sa hapet bisedën nga fillimet. Kemi qenë një lop. Pluralist, ka gjithë ideja. Një lop pluralist. Me kalimin e kohës, disa nga ato antarë të lobit, ca i zuri një zarf, ca i zuri fliboli ku di unë, dhe si përfundim ngelen një 3-4. Tani, unë kam marrë informatet e mija dhe me rezulton se ka kontradikta në vetë mazhërancën socialiste në lidhje me vullnetin për të ndërtuar këtë rrugë, ka kundërshtim nga ana e disa vendeve fqinjë për ndërtimin e kësaj rrugë, dhe këto vende fqinj kanë
përfaqësuesit e tyre edhe në qeverin shqiptar. Dhe kjo është arsyeja që ka shumë mjegullnaj në lidhje me historinë e rrugës. Po, të rregull. Tani mund të kthehemi te. Tani këtu është do bëj një koment për çdo për të dyja. Dhe ta mbyll. Po. Tani është kuptohet është shumë parimore të diskutojmë faktin që ka apo s'ka vullnet për të ndërtuar këtë rrugë, kjo është e para. Dhe e dyta është ana teknike ekonomike që si do të ndërtojmë, sa kushton, kur do të ndërtojmë, kujt do të. E pra e kuptoj. Lidhur me të parën, ju keni mendimin tuaj, po them drejtën, unë jam i befasuar që e dëgjoj këtë dhe unë shpreh bindjen që një vullnet është mbar kombëtar i gjithë shqiptarëve dhe i gjithë forcave politike që kjo rrugë duhet ndërtuar. Me vepra duhet ndërtuar, por vlera dhe zoti Poçi i shpari dha të dy variantet dhe me 660 milion, 600 i dha të dyja se unë tani i kisha këtu. Edhe variantin e plot dhe të përgjysmuar, po edhe i përgjysmuar 300 milion euro. Është një vlerë e jashtëzakonshme që buxheti i shtetit sot kundrejt prioriteteve të tjera të shumanshme që ka, është vështirë ta përballoj. Prandaj duhen të gjetur të gjitha mundësitë e financimit se paguajnë taksën shqiptare dhe të lutem tash nuk shikoj taksa është vetëm duke paguar o zotri tani më lër të lutem ta mbyllim jam se tash nuk mund të flasim në hava janë duke paguar janë 300 milion euro po arrin duhet që të fillojë një projekt kaq i rëndësishëm duhet të mbyllet një herë kanë thënë 600 tani ulën 300 ulë edhe një 50 se do ishte më po tash kjo nuk bëhet me gishta nëse do të flasim. Leja do letra se i bija do letra. Thot banka botërore. Po leja se i di se kemi eksperiencë edhe me bankën botërore dhe me donator të tjerë për studime fizibilitetit të saj natyre. Këto punë nuk bëhen me gishta. Edhe 50 milionë euro nuk iken me gishta nga janë nga tjetra. Ktu që të bëhet një projekt kaq i rëndësishëm, duhet të jetë një projekt i plot. Një projekt i plot i cili thotë është kaq. Dhe duhet të plot, në çfarë sensi? I plot do të jetë i projekti ndërruar. Ne kemi projektin e zbatimit. Milot rëshëm, pse se fillon? Një sekond. Pse se ke filluar? E parë dhe e dyta. Prit, po, meqense do teori. Projekti i zbatimit Milot rëshëm është bërë. Po mirë, pse se ke tenderu? Ai ka paguar popullin shqiptar taksën. A bash me 1 milion. Tenderoj. Jo, më nuk bëhet ashtu. Po nuk bëhet ashtu më dot. Kjo është një projekt kompleks. Jo. Nuk bëhet me copa ajo. Bëj këtë copën këtu dhe këtë copën këtu. Se ka prioritete. Prandaj të bëhet një projekt, duhet të jesh koshent për këtë gjë. Ora ke votuar në parlament që kjo taks, ja ku është ministri i përgjithshëm. Ne, atë u pa mbyll këtë diskutim, pa vetëm këtë. Nuk mund të flasësh për milion euro, janë një vlerë jashtëzakonshme. Ka votuar parlamenti zotërisht që kjo taks të shkojë për rrugën. Nëse do jemi serioz, ligji i parlamentit nuk mund të shkelë. Në lidhje me problemin e zotërisht. Xhaferi, po vetëm se po zonë këtë janë në moment, po. Një nga arritjet e në të themi në sektorin e transportit rrugor gjatë se periudhe është dhe fakti që janë fuqizuar shumë firma shqiptare. Po. Domethënë firma shqiptare që deri tani në tendrat e donatorëve të huaj, ju lutem, e donatorëve të huaj kanë punuar si në kontraktor për fat të keq, po. Sepse donator firma të tjera ndërkombëtare, të cilat pa në një se përqendrohemi te problemi që mos janë, po. Dhe sot ne kemi në Shqipëri për fat shumë të mirë firma që e kanë treguar veten që punojnë me cilësinë rrugë. Tani këtu bëhet fjalë për një prokurim, për një procedurë prokurimi. Bëhet fjalë për 40 milion dollarë. Dakor, pra, 40 milion dollarë, të cilët janë prokuruar për të ndërtuar rrugën. Dhe ti e di shumë mirë që e ka bërë Nano. Unë këtu do ta ndaj problemin në dy pjesë. Do ta ndaj problemin në faktin se sa kanë kushtuar rrugët normalisht dhe sa janë vlerësuar ato. Dhe e dyta, lutem shumë të thuaj, është bërë në konform ligjit apo jo? Kjo ta kam. Unë dëgjova, nuk të ndërpreva. Po dëgjoj çfarë dua të them, pastaj ndërhyr sa dësh. Por e para është, dua të them që sa është vlera reale e rrugëve që janë ndërtuar dhe sa janë paguar këto rrugë para dhe e dyta mënyra se si janë prokuruar. Po. Ne sot po. Unë nuk mund të them sot. Po. Po, kështu. Unë nuk mund të them sot. Zotën e të punën e parë. Unë di që të gjitha rrugët para se të prokurohen kanë pas projekte të tyre. Po. Projekte të cilat janë miratuar nga organe kompetente. Ne përqendrohemi te problemi se do të shpërndajmë. Po, është rëndësishme kjo. Lutem. Është rëndësishme si koncept që dua të them këtë. Në qoftë një rrugë ose një objekt çfarë do, ka një projekt të miratuar të vlerësuar nga ekspert dhe të miratuar nga organe kompetente teknike eksperte. Është shumë e rëndësishme që kjo vlerë të mos jetë ashtu siç tha zoti Prisi shpar, 1.5 2 herë më e lartë se sa vlera reale. Dhe kjo është shumë e rëndësishme. Dhe unë nuk për këtë nuk mund të them sot që si kanë qenë lidhur me problemin që është masakruar ligji apo jo, unë ti e kupton shumë mirë se je zyrtar i vjetër. Unë them se ka bër Nano dhe kanë vjedhur kanë dalë para në mënyrë më të turpshme të mundshme.
kanë qënë 7 objekte, kanë qënë 7 objekte të rëndësishme rrugore nga Tropoja deri në Sarandë. Në vëndien i përmëndi akset, në me mundi dhejme dhe shumë qarë. Dhe këto të t'i bënin firma shqiptare. Dhe këtu janë për procedura për të shpejtuar, i kam pasur në dispozicion një fond të caktuar, janë konsideruar prioritete për infrastrukturë rrugore, që shumë e rëndësishme një të pranoj, dhe janë fiksuar një grup firma shqiptare, dhe ndërmjet tyre janë bërë për zgjedhje për kasë si mas një procedurë të cilin ligji e rejon. Bashkësaj, ne sot ku jemi? Unë të pyes drejt për drejt. Ne sot jemi në rrugë të realizuara. Dhe shqiptarët duhet të shohin të gjithë që mbasi bëhet një procedurë, një vlerësim, një projekt, një tenderim dhe tjera tjera, në fund ka një rezultat. Po vritë. Dhe sot kemi të një rezultat. Si u flika kështu për 20 milion dolare, kuptoni u nuk e kuptoj. Zoti Demeti, lutem bjeri sinqerisht dhe drejt. Mos më ndërprit dhe në ligja, po nuk është thyer ligji. Unë po pyes me dy fjalë. Ligji është brenda ligji, procedurat janë brenda ligji. Je di ç'thot ligji për prokurimet? Procedurat më shumë se 5 milion, s'ke drejt bosh. Absolutisht jo. 5 për kuotim. Procedurat janë brenda ligjit. Të gjitha janë brenda ligjit. Janë shumë projekte dhe janë shumë firma shqiptare. Janë përzgjedhur në grupin e firmave shqiptare të afërt për ligjin për prokurimin. Çdo secili s'ka. Vetëm në rastet jashtëzakonshme. E di çka kam thënë Blendi Blendi. E rëndësishme është me 30 korrik. E rëndësishme është. Sikush është justifikimi i Ministrisë së Transporteve. Me 30 korrik miratohet tendri dhe paraqit si rast jashtëzakonshëm. Po pastaj po ta mbaroj unë apo. Po vjen sezoni turistik. Kur kontrata është lidhur me 22 gush që mbaron sezonin turistik. Kjo është vjedhja. Nuk është kjo vetëm kjo arsye. Që është bërë. Unë them kë. Që mbas. Mbas po, e fundit, keni e fundit. Po, këmbyte, po, po. Mbas punimit të shumë pjesës më të madhe, sot kemi një rrugë shumë të mirë që lidh Jergucadi me Sarandën, kemi një rrugë shumë të mirë që po lidh Vlorën, Orikumin, Llogaran, kemi rrugë shumë të mirë që po lidh Peqinin me Elbasanin, kemi rrugën Lushnje në dytë lotet po, që u tha ky, kemi rrugën në Tropoj, kemi rrugën në Lungjeri po, e tjera. Janë rrugë të cilësisë shumë të mirë që po, shqiptarë. Sot ne i kemi këto rrugë disponibël, firmat shqiptare kanë fituar eksperiencë më të madhe dhe të vjen mirë t'i shohësh, janë të pajisur me makineri moderne dhe eksperiencë mrekullueshme që të burremi që kemi një perspektivë shumë të mirë për përkatërimin e ardhmes. Ky është rezultati. Jemi në fund vetëm, zoti Prifti, po. Zoti Fevziu. Po. Nuk ka asnjë investim më të rëndësishëm sot në Shqipëri në sektorët rrugorë se sa investimi që lidhë Shqiprinë me Kosovën. Dhe në fakt, pavarësisht se aty kemi dy persona që janë pjesë e kabinetit qeveritar, ata nuk kanë shumë fajnë fakt se nuk është bërë kjo rrugë. Fajtori ka vetëm një emër. A i quhet Fatos Nano. Fatos Nano. Po. Po nuk ka nevojë për tifozlik. Po. Fatos Nano po na bën që jo vetëm mos të bëhet kjo rrugë që lidh Shqipërinë me Kosovën, po ne jemi në një moment tani që ne kërcënohemi për marrëdhëniet tona me Bankën Botërore dhe me Fondin Monetar Ndërkombëtar. Zoti Nano, zoti Preçi, Preç Zogaj më përpara e përmendi që po bllokohet një kredi e Bankës Botërore për një segment të kësaj rruge. Për faktin se ne kemi aprovuar një projekt për ndërtimin e një treni elektrik në Thonjza, por realisht nuk është tren elektrik, por është një tren si gjithë trenat e tjerë që udhëton me 60 apo 70 km në orë. Zoti Nano, duke pasur lidhje të dyshimta me ato që duan të ndërtojnë trenin elektrik, me ato që janë ndërmjetës për të ndërtuar trenin elektrik, shumë shqiptarë mund ta kujtojnë faktin që Zoti Nano ka bërë shëtitje në për mesdhe me jatin e asaj kompanije që do të ndërtoj këtë tren elektrik në Shqipëri. Dhe në fakt donatorët janë shumë të shqetësuar nga ky projekt dhe kanë vënë kushte për financimet e rrugës Durrës-Kukës. Tani do t'ju them dy llafe për projektin e trenit elektrik që ta kuptojnë shqiptarët se sa projekt skandaloz është, po vetëm sa më përmbledh tas, po. Sa, sepse jemi shumë. E pa vlerë është që një projekt i tillë të bllokojë investimin më të rëndësishëm sot për sot që lidh Shqipërinë me Kosovën. Ky projekt i trenit elektrik, që quhet treni elektrik, është një projekt për ndërtuar një tren tash me shpejtësi 67 km në orë për të lidhur Tiranën dhe Durrësin dhe për të bërë disa përmirësime të Ekurudhës. Po. Është një projekt që merret nga me një kredi tregtare, me një kredi nga më të shtrenjtat që ka marrë ndonjëherë shteti shqiptar. Dhe donatorët, duke pasur parasysh se sa janë borxhet e jashtme të Shqipërisë,
nuk pranojnë, sepse ne nuk kemi fuqi paguse, nuk mund ta shlyejmë dot të kredi, nuk pranojnë me këto kushte kaq të shtrenjta për të marrë kredin. Po. E dyta, është për një investim Tiranë-Durrës, ku ne kemi një autostradë, dhe po t'ju them unë se çfarë vlere ka kredia për të ndërtuar këtë trenin Tiranë-Durrës, që është një kredi për 88 milion dollar. Ndërkohë që studimi i fizibilitetit fillimisht për këtë e kanë nxjerr koston afërsisht 22 milion dollar, dhe këtë din donatorët, që është bërë një studim më përpara që e kanë nxjerr koston 22 dhe tani ne duam ta bëjmë me 88 milion dollar. Mund të shifet aty se çfarë margji ka abuzimi, pra ka një hapësirë shumë të madhe për abuzim. Dhe ndërkohë kërkojmë të lidhim Tiranën me Durrësin me kaq shumë para, ndërkohë që me 1/3 në këtyre parave, ne i shtonim dhe dy korsit të tjera autostradës Tiranë-Durrës. Pra e bënim, mund të bëjmë me 88 milion dollar, ne mund të bëjmë 3 autostrada të reja si kjo që kemi sot Tiranë-Durrës. Me gjysmën e parave, ne realisht mund të bënim me 4 korsi nga se cilja kra. Pra, 4 vajtje, 4 këthim. Dhe nuk ka shqiptar që ta logjikoj këtë me logjik të ftohtë dhe të thotë që ky është një investim që i duhet Shqipërisë. Është një investim që është prioritar, është një investim që duhet bërë patjetër dhe është ndër të parat që duhet bërë. Në fakt investimi që duhet bërë është rruga që lidh Shqipërinë me Kosovën dhe është totalisht e papërgjeshme nga kryeministri jon, nga zoti Nana, që për teka të disa miqve të tij që duan të fitojnë një tender apo të bëjnë një investim, ai bllokon një lidhje kombëtare, një lidhje shpirtërore dhe një lidhje infrastrukturore kaq kyçe për ekonominë e Shqipërisë. Faleminderit zoti Prifti. Një minutë, zoti Poçi. Duke pasur parasysh që zoti Prifti sa u përmendi. Pak a shumë zoti Prifti shpalosi alternativën që ka partia e tij për të bërë këtë punë. Kjo natyrisht ndryshon shumë nga konceptet tona, ndryshon shumë nga alternativa jonë. Ai doli kundër këtyre projekteve dhe mendon që ti fokusoj alternativet e veta në një drejtim e tjerë. Edhe unë nuk kam nërmend të bëj me zotin Prifti këtu asnjë lloj debati. Për shkak se po nuk mund të bëhet debat me këto se. Fal, një minutë, më lutem, lutem zotin Prifti. Po. Ju lutem. Skandaloze janë çfarë theti deri tani? Dhe un po të them mos më përsipër të flasësh për gjëra që as si ke mësuar dhe as ke për të mësuar kurrë në herë. Një minutë. Po. Tani. Po. Tani. Po. Po, të lutem mos lëreni tani, se jemi minutat e fundit. Mos lëreni. Po, të thuaj se çfarë zoti, zoti. Po. Çfarë nuk është e vërtetë? Zoti Blendi. Po, ja këtë po të thos, po zoti Poçi, një minutë. Kam qenë drejtore kurrë. Gabimisht. Po, një minutë do të mbyll se ky dia. Ai ka qenë prej copë kohë drejtore kurrë dhe un kam bërë të gjitha kurrullat e Shqipërisë. I kam ndërtuar. Të dy e kemi emrin aty. Tani, problemi është këtu. Nuk ka rëndësi se kush jam unë, kush është ai. Po. Tani le të flasim pak ato gjëra që duhen thënë. Po, vetëm sa më. Dhe natyrisht unë do them ato mendime që kam. Ndërtimi i herë në radhë para askush nuk ka deklaruar që treni është elektrik. Ky është një lapsus i gjithë atyre që e ngatrojnë General Electric me trenin elektrik. Treni është i tren. Projekti për ndërtimin e kurudhës Tiranë-Durrës me një zgjatim deri në Rinës dhe një zgjatim deri në zonën turistike të Golemit, është një projekt i cili synon nxjerrjen nga kolapsi të një pjese të segmentit më të rrahur, që rrifet më intensivisht nga transporti e kurudhor, të gjithë networkut ton e kurudhor. Dhe për ta modernizuar atë, për ta kthyer atë në një segment i cili do t'i vinë në ndihmë dhe do shkarkojë shumë supersa autostradën që është bërë në krah, e cila është e papërfunduar ashtu siç është. Nuk ka asnjë hapësirë dhe mundësi që kjo autostradë Tiranë-Durrës, pra rruga ekzistuese, të dyfishohet nga dy krahat, sepse ka nevojë për disa aksesorë që kur u projektuan atëherë nuk ishin pas parasysh fare dhe e lanë këtë rrugë pa mbikalime dhe nënkalime. E lanë këtë rrugë pa rrugë dytësore paralele, të cilat janë shumë të nevojshme për funksionimin e kësaj rruge. Pra, ka një projekt të veçantë për këtë rrugë automobilistike dhe ka një projekt veçantë për këtë rrugë hekurudhore, e cila do lidhi dhe shënon fillimin e modernizimit të një hekurudhe, të cilën hekurudha shqiptare, zoti Xhaferri e di paq mirë se un, ose çik më mirë se un,
neve e kemi sot në një situatë tepër të vështirë nga pikpam, nga çdo pikpam i ta marrësh. Ky është problemi. Të diskutosh, të diskutosh për këto çështje. Kjo është një çështje që unë nuk mund të hy. Unë nuk mund të hy zoti Prifit në mendimet që ai dhe partia e tij ka për këtë çështje. Është pikpamja dhe qëndrimi i tyre. Vlerësimi se kush është pikpamja dhe qëndrimi i drejtë është e vlerëson të tjerë, e vlerëson i gjithë komuniteti. E vlerëson tre korriku, apo në gjë tjetër kjo është çështje tjetër. Po. Po, zoti Fevzio, mund të bëjmë ndryshe. Po, po. Mund të bëjmë ndryshe, mos më vjen. Jo alternativë. Jo alternativë. Po. E Partisë Socialiste. Mos më vjen, mos më vjen. Ku zoti Prifti ka qenë një ndër aktorët kryesor, është votuar për të dy herë dhe do votohet edhe të tretën herë. Kjo alternativë. A mund të bëjmë një ndryshe zoti Fevzio? Po, alternativë. Zoti Fevzio, kjo kompani amerikane futet në Shqipëri është gjë shumë e mirë. Që t'i sqarojmë gjithë shqiptarët, çfarë synon projekti? Bëhet fjalë për 57.5 milion euro plus 12.2 milion dollar, që do të realizojnë ndërlidhjen Durrës Rinas, instalimin e sinjalizimit, rikonstruksionin e stacioneve kurrëllore, ardhin e 4 lokomotivave dhe 12 vagonave dhe ndërtimin një linje të re nga Domja deri në Rinas. Ky është projekti. Dakord zoti Poçi? Jo, jam dakord. Tani, propozimi, le të vazhdojmë. Propozimi është kredit tregtare. Dhe nuk ka rëndësi çfarë thot Partia Demokratike tani, nuk ka rëndësi çfarë thot LSI-a, nuk ka rëndësi çfarë thot PS-ja. Çfarë thot Banka Botërore dhe Fondi Monetar Ndërkombëtar? Po. Ata e kritikuan. Dhe duke qenë se kishte mosmarrveshje midis Bankës Botërore dhe Fondit Monetar Ndërkombëtar dhe kompanisë dhe shtetit shqiptar, u caktua një institut anglez. U dhan 35 milion lekë të reja, instituti quhet Scott Wilson. Po. Dhe ky institut deri diku ndërhyrjen që po bëhej për rrugën Durrës-Tiranë e quante të pranueshme. Dhe thonte që lidhja nga Domja Rinas, linja re, që do bëhet për të lidhur Rinasin, nuk vetë shlyhet. Ky ishte ky që tha instituti. Tani dalim, jo që a thot Ferdinandi Dritani, apo zoti Ministër, po që a thot Banka Botërore dhe Fondi Monetar Ndërkombëtar. Po, vetëm sa më përmbledhës, lutem. Lidhja me Rinasin, investim që nuk vetë shlyhet. Banka Botërore kritikon ashpër investimin, pikërisht për këtë që nuk ka vetë shlyrje. Hera parë që merret kredit tregtare nga Shqipëria me interes të madh. Po. Do spostoj projekte të tjera. Do bllokoj investimet të tjera. Bilancë financiarisht negativ shumë i madh. Nuk është respektuar procedura e tenderit hapur, mungon analiza ekonomike që tregoj përfitimet për kostën e madhe të projektit. Këto që thashun janë të gjitha të thëna nga Banka Botërore dhe Fondi Monetar Ndërkombëtar. Zoti Prifti, vetëm për ndërhyrjen, lutem. Zoti jemi në minutat e fundit, mos e ndërprisni. Po. Ky projekti këtij treni jo elektrik, po i kushton Shqipërisë shumë. Po i kushton rrugës që lidh Shqipërinë me Kosovën jashtë mase, po po sqaroj edhe një herë, për ata shqiptarë që nuk e dinë detajet, po them diçka që është shumë e kuptueshme. Me paratë për të ndërtuar këtë tren që do lidhi Tiranën me Durrësin apo Tiranën me Rinasin, mund të ndërtohen tre autostrada të reja që lidhin Tiranën me Durrësin. Nuk ka nevojë të bëjmë shtesë autostradës aktuale, se mund tjetë e pa mundër për të bërë, si shtot zoti Poçi, po mund të ndërtojnë autostradat e reja, mund të ndërtojnë tre autostrada me këtë vlerë për të bërë këtë tren. Po, zoti Poçi. Gjithashtu, ka pasur një studim të mëparshëm, i vitit 2001 nëse 2002 nëse nuk gabojmë, që i kanë zirë vlerën e këti investimi, sigurisht janë bërë disa zbukurime për të rritur vlerën, po vlerën e investimit më të rëndësishëm, pjesës bazë të ti, që i kanë zirë 22 milion dolarë, po 88 milion dolarë, ku do shkojnë gjithë dhe para? Zoti Poçi? Shqiptarët duhet ta kenë parasysh. Baras me këtë mund të bëjmë tre autostrada të reja Tiranë-Durrës. Po pra, e tha, po zoti Poçi? Për çfarë? Për e thash një herë që jam dakord fare me ato që thotë. Ska, janë krejtësisht gabuara. A mund të jashtë çështjes së trenit elektrik, po brenda telekomunikacioneve? Jo, shiko. Një pyetje të shkurtër për zotin Poçi. Po një pyetje vetëm për ta mbyllur. Zoti Poçi, para një viti e gjysmë të kam parë në televizion që ke bërë një intervistë dhe ke thënë brenda 6 muajve do fus operatorin e tretë të telefonisë celulare në Shqipëri. Mos futja e këtij operatori bën që Shqipëria të ketë çmimet më të larta në tregun celular dhe i paguajnë gjithë shqiptarët. A ndjen që është zvarritur një çik, një parapërgjësie? Absolutisht jo. A e ke bërë këtë? Po, e kam bërë atë. Po nuk është temë dhe harroj ato gjithë më. Telekomunikacionet. Ashtu është. Por mos hapja e operatorit të tretë nuk lidhet fare me zvarritjen. As me dëshirën për të mos e hapur atë. A e premtuat për 6 muaj? Një minutë, zoti. Po. E premtuat atë.
O po ju them çka ka ndodhur në të vërtetë. Sa më përmbledh se kjo nuk është fare pjesë e debatit. Pra, okay. Megjithatë, kjo zvarrite ka është lidhur me paketën që nisi të formohet për privatizimin e Telekomit. Kjo e bllokoi sepse të gjithë ata që u paraqitën dhe paraqitën interes kërkuan stopimin e kësaj me qëllim që ata vetë ta ndërtonin sipas teknologjisë tyre edhe celularin e tretë që ishte pjesë e paketës. Kjo është e gjithë. Atëherë nderuar teleshikues, nuk po e zgjasim më këtë debat që vijon prej rreth 1 ore 40 minuta, një debat mbi infrastrukturën rrugore dhe problemet e transporteve. Do të rishihemi përsëri nesër në orën 22 në një debat mjaft interesant mbi përballjen vizive të partive politike në Shqipëri, fushatën dhe zbatimin e etikës saj. Natën e mirë dhe mirupafshim nesër në orën 22. I'm going to go to the hospital.